në orën 18. Skenarët e organizmit të saj mbeten ende sekret, ndërsa një form të saj e kemi parë në kuvendin e Shqipërisë në dy seancat e kësaj jave me përleshje Diege Karigeshe. Manekin është dhe me 10 raprieshtime në radhët e deputetëve demokratë. Për shkallëzimi aksionit erdhi pas dënimit me burg të deputetit Ervin Saljani. Ndërkombëtarët kanë kritikuar skenat të tilla, ndërkohë pas 30 minutash lideri demokrat Sali Berisha mban një konferencë me gazetarët. Ndër të tjera në ditar do të ndiqnim kryeministri Edi Rama në spitalin paraditën e sotme pas ndërhyrjes kirurgjikale të një dita më parë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Ekipi mjekësor thekson se do duhen 5 ditë që kreu i qeverisë të kthehet në agjendën e tij të takimeve, një pjesë të cilave janë ndërkombëtare. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti thotë se mbështetja ruse për Serbinë rrezikon të gjithë Ballkanin. Duke folur për media, ai thotë se është e rëndësishme që Perëndimi të qëndrojë bashkuar në mbështetje të Ukrainës për të mbrojtur nga agresioni rus. Lideri i ri i Hezbollah është vendosur në shënjestër nga Izraeli, i cili ka shtuar sulmet në Liban. Një raketë raportohet të ketë rënë shumë larg aeroportit ndërkombëtar libanez. Dhjetra mijëra njerëz janë larguar drejt Sirisë, por një sulm error izraelit ndaloi trafikun pranë pikës kufitare Liban-Siri. Kombëtarja shqiptare do të luajë dy ndeshjet e radhës në UEFA Nations League ndaj Çekisë dhe Gjorgjisë. Trajneri Silvinho ka publikuar sot listën me 24 lojtarë të grumbulluar për dy ndeshjet në transfer. Grumbullimet do të nisë që të dielën në Tiranë, ndërsa grupi lojtarëve pritet të jetë plot të hënën në 7 tetorit. Përshëndes, shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN. Nisim në këtë moment editorin informativ të mesditës me aktualitet dhe zhvillimet politike. Presim një komunikim me gazetarët edhe nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Ndërkohë, pa shkuar ende atje, bëjmë një analizë se çfarë ka ndodhur përgjatë kësaj jave, por duke kujtuar seancën e të hënës atë të entes, seanca e ditës së djeshme u paraprin nga tensione i arsallës me deputetët e opozitës të përjashtuar nga punimet që u përleshën me gardistët dhe tentuan të pengojnë kolegët e majorancës të hynin në kuvend. Garda pengoi edhe deputetët e tjerë opozitar, ata që nuk kishin përjashtuar. Në ambientet e jashtme demokratët Dogju Manekin me Veçeburgu të Silva u kishin vendosur fotografitë e kryeministrit Rama dhe Fatmir Xhafajt, si dhe vëllezërve të tyre. Raja mes përfaqësuesve të popullit parashikohet të jetë në formë intelektuale të mendimeve, por këtë të njëjtë. Kuvendi u kthye në arenë ku deputetët u kapën me duar, duke kaluar në dimensionin fizik të rrahjes. Pastaj mos mbret me dorë. Mos mkap me dorë ti mua. Ikësh degeneroj do. Un po. Hajde provoj. Mos i provoj, mos mbret me dorë. Hajde më burr për mos mbret. Opozita shkoi mbi një orë përpara nisjes zyrtare të seancës plenare, por u la jashtë deri nga Garda Republikës. Punonjësit të cilës duke se kishin marrë urdhra të qartë, asnjë deputet opozitar nuk duhet të hyjë në sallë, qoftë i përjashtuar apo jo. Jo, mirë ne që në pas ka shpallur armiq, po janë deputetët që s'kanë qenë seanca ditë dhe që nuk kanë masë, po nuk i lejojnë. As ministrat nuk u kursyen. Taktika e gardës futi në gratë demokratët. Ata përdorën ato mjetin e Elisa Spiropalit për të hequr vëmendjen opozitarëve, të cilët e rrethuan me qëllim dalimin e kryeparlamentares për të hyrë në sallën e seancave plenare. Por Mercedesi Spiropalit ishte një diversion, pasi ajo së bashku me socialistët e tjerë u futën zintim thi nga dera e pasme. Makina është bosh, ka hyrë në rrokoz, ka hyrë nga dera e banjos, kryetaria e kuvendit. Socialistët arritën të futeshin në sallë të bënin korumin për të vijuar punimet, ku Spiropali mori në mbrojtje gardën pavarësisht se ja sallë kishte lënë të gjithë opozitën. Pa diskutim që deputetet që nuk janë të dënuar duhet të jenë në sallë dhe ata që i pengojnë po bëjnë një akt shumë të rënd, jo vetëm ndaj tyre, por edhe ndaj Gardës Republikës, për cilën kërkoi të gjithë mirënjohjen tonë edhe të publikut që bën një detyrë shumë të vështirë. Teksa në sallën plenare socialistët flisnin me veten, demokratët vijuan zjarrin. Katër manikin të veshur në uniforma burgu dhe ku të ngjitur kishin fotografitë e Edit dhe Olsi Ramës, Fatmir dhe Agron Xhafajt, u dogje në oborrin e parlamentit.
Medaljen e hirit përfundoi dhe aksioni i kësaj seance, duke lënë surpriz vijimin e saj. Ne do të vazhdojmë si është ajo shpreha, si të na teket. Pra rast pas rasti do të veprojmë në raport me këtë godinë, me godinën e kryeministrisë dhe me çdo godinë tjetër. Teksa demokratët largoheshin, socialistët dolën nga salla pasi seanca përfundoi në pak minuta. Në emër të tyre doli të fliste Taulan Balla, i cili është i bindje se sherri në kuvend bëhet për arsye të tjera. Kush mendon që kjo sjellje ka të bëjë me një vendim të caktuar gjykate, e ka gabim. Dhe kush mendon që i merr shqiptarët për budallënie, ka shumë gabim. Me përfundimin e seancës, Spiro Palin u shkoi te zyra e saj, Porte Bajram Begaj, ku burimet jo zyrtare njoftojnë se fokusi i bisedës ishte kriza politike që ka përfshirë parlamentin. Një javë që nisi me zjarr, benzinë dhe tensione në parlament dhe ashtu duket se po mbyllet, me demokratët që janë të angazhuar edhe në këto 48 orë në vijim për organizimin e protestës së 7 tetorit, pashkuar tek e hëna ku do të flasim edhe për skenaret e mundshëm, çfarë pam gjatë kësaj jave, ndajmë një bisedë me pedagogun e filozofisë dhe komunikimit Klementin Mile që na bashkohet në studio. Mirë se vjen. Faleminderit. Nice që jemi ne. Çfarë pat, zoti Mile, në këtë javë? Një aksion i paralajmëruar nga demokratët, por duket që në kohë u nxit nga arrestimi i zotit Saljani. Mjaftueshëm i rënd arrestimi dhe përfundimi në burg i zotit Saljani sa për të nxitur demokratët në këtë formë reagimi institucionalisht apo edhe në rrugë? Shikone, kur një deputet i Republikës së Shqipërisë, i Parlamentit të Republikës së Shqipërisë arrestohet dhe futet në burg, sigurisht që është një ngjarje e rëndë në vetvete. Pastaj, lidhur me diskutimin, ishte i drejtë apo i padrejtë, to janë çështje që unë nuk dua të hyj sepse nuk është se janë ekspertë se ata që e kanë trajtuar. Ama nga ana tjetër, politikisht, pra është një gjë e rëndë për atë forcë që i ka ndodhur. Pa diskutim, është një nga njerëzit më të rëndësishëm të asaj force politike. Domethënë ju e vlerësoni të tillë zotin Saljani? Pa tjetër, zoti Saljani nuk ishte një, si thua, një deputet i zakonshëm i Partisë Demokratike. Ka qenë një nga më të zëshmit, ka bërë protagonizmin e vetë përgjatë këtyre viteve, dhe në këtë sens është një vlerë që i mungon Partisë Demokratike, pa diskutim. Por, thënë këtë, të hyjmë pastaj tek çështjet e ka qenë drejt apo e pa drejt dënimi i tij, unë këtu nuk dua të hyj, thash edhe një herë, kuptoj reagimin e Partisë Demokratike, e deputetëve, por nga ana tjetër duhet mbajmë parasysh që domethënë po protestohet kundër kujt. Pra duke djegur fillimisht karrige dhe pastaj disa manekina, se këto ishin format simbolike po themi të reagimit. Po protestohet kundër kujt? Po protestohet kundër gjykatës që dha vendimin, po protestohet kundër qeverisë që supozohet pas kanë kontrol gjykatën, apo jo. Pra, ka disa çështje që errësohen aty, do më thëmë. Në që fëse, po themi digjen, si që dogjen, sa manekin me eksponent Parti Socialiste, të rëndësishëm Parti Socialiste, që nga vetë kryeministri, po themi. Qëfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që pas kështë qënë, pra akuza e drejt për drejt e Partisë Demokratike, e deputetëve saj, është që e ka bërë, për si duesh në dorë, gjykatën e ka kryeministri Rama, e kështu me radhë. Vetëm se, problemi është këtu që nuk ka një lloj koherence, nuk ka pas një lloj koherence në qëndrimet kundrejt gjykatës të Partisë Demokratike. Pse? Sepse kur arrestohet një socialist? Kur arrestohet një socialist, për shëndetet, vendimi, kur arrestohet një demokrat, si me thënë, dënohet e kështu me radhë. Ose ka pas rast të tjera, kur për shembull ju dha vula Partisë Demokratike, pra në atë debatin e brendshëm, si thua, mori vulën më në fund, dhe vendimi i gjykatës u përshëndet. Tani, duhet në një farë sensi që një parti e madhe, si që Partia Demokratike, dhe me një tradit, si thua, të madhe edhe në qeverisë, do duhet jetë pak më koherente në qëndrimet që mbanë, sepse kështu do i jepte, si më thënë, më seriozitet, si thua, linjës vetë. Për ndryshe, nëse shfaqet kështu si e shfaqet dhe rritani, duket oportuniste. Pra, si me thënë, neve jemi me gjukatën kur nuk goditemi, dhe jemi kundër gjukatës kur, si tuash, nga bëndëm.
Meqense ne përmendëm simbolika deri tani, pra karikët e djegura të SH-s, se kjo është edhe një nga pyetjet e ngritura nga vetë demokratët, do të thënë po na çoni në spak për disa karikët të djegura. Edhe simbolika një ditë më parë, përsëri me benzinë apo me manekinat e djegur që ishte fundi i aksionit të tyre dje në parlament. Ideja është që çfarë mund të bëjnë më shumë demokratët, se këtë e thon edhe vetë, do të thënë ne dorëzojmë mandatet, na kritikoni. Ngrejmë çadrën në bulevard, na kritikoni. Kërkojmë qeverit teknike, na kritikoni. Kthehemi në parlament, na kritikoni. Bojkotojmë parlamentin dhe bëjmë kërkesa qarta për qeverinë, detyrojmë të ulen në dialog, nga 8 kërkesa na japin 2. Do të thënë çfarë mund të bëjmë më shumë? Nuk kënaqeni me zjarr, nuk ju bindim me aksion politik, nuk ju bindim me protesta, nuk ju bindim me denoncime. Çfarë mund të bëjnë më shumë demokratët? Se duken në një farë mënyre edhe të dorëzuar. Atëherë, demokratët nuk kanë audiencë të veprimeve të veta socialistët apo partinë socialiste, apo deputetët e partisë socialiste, apo kryeministrin Edi Rama. Po ato kanë përball. Jo, përball, shikoni, përball në politikë ndodh kështu. Ti ke përball patjetër kundërshtarin tënd, për shembull demokratët kanë në këtë kuptim socialistët, por ama kjo lojë luhet në sytë e popullit. Të gjithë njerëzit shohin, që do të thotë, nuk duhet të bindin socialistët, duhet të bindin popullin. Pra, në fakt, për të thënë shumë shkurt, etapat e si thua është një fushate që pasaj çon në një lloj suksesi e një partie politike, për shembull Partisë Demokratike, me që po flasim për të në këtë rast, cilat janë? Fillimisht duhet denoncoj. Kjo është etapa e parë. Për treguar atje ku qeverisja nuk funksionon. Gjithë problematikat e kështu me radhë, këtë e kanë bërë shumë mirë. Partia Demokratike, partitë e tjera të opozitës, forcat e reja politike etj. Etj. E kanë bërë shumë mirë. Mirë, po nuk mjafton kjo. Çfarë duhet tjetër popullit? Çfarë duhet edhe në fakt edhe një partie që synon të marrë pushtetin dikur? I duhet të fuqizohet. Sepse i duhet të flasë nga një pozicion force. Sigurisht është minorancë, sepse po të ishte majorancë do ishte tashmë në pushtet. Është minorancë. Mirë, po një minorancë do duhet që të rrisë shanset e veta që kur të flasë, flasë në mënyrë autoritare. Që kur të flasë, të ketë mbështetje për atë që flet. Për shembull, si mund të fuqizohet një parti në opozitë? Mund të fuqizohet duke bërë alianca të rëndësishme me grupet ndryshme të popullsisë, me organizata të rëndësishme se si grupohen pra interesat shoqëror, etj. Etj. Mirë, për çfarë shohun dhe çfarë shohin besoj gjithë shqiptarët? Ca bluza që thon Free Berisha. Pa. Aleancë me kë është kjo? Përveç se me doktorin. Ha? Unë nuk shikoj në një artikulim të tillë që të na japi qartazi ku është Partia Demokratike, me cilat grupe, interesat e kujt përfaqëson, e me radhë me radhë. Për të arritur pasaj tek momenti i tretë, jemi larg këtu sepse vetëm tek i pari jemi. Që do ishte dhe final, që do ishte alternativa. Pra bëhu alternativë. Si mund të bësh alternativë? Është fare kollaj. Hidhi një sy sondazheve që bëhen për opinionin publik. Çështja kryesore në mendjet e popullit ton nuk është ku ta dion, shkoj apo jo Saljani në burg, shkoj apo jo në arrest shtëpiak Sali Berisha, pavarësisht sa e drejtë apo e padrejtë është gjithkohës po i hy fare, por është kosto e jetesës. Është punësimi. Janë shanset për të qëndruar në këtë vend, për të pasur një të ardhme në këtë vend. Këto janë çështet e rëndësishme. Këto i thon të gjithë. Sa artikulohen këto në formë alternative, nëpërmjet programit, nëpërmjet platformës, nga partitë që synojnë të marrin, për shembull Partia Demokratike që synojnë të marrin pushtetin. Po, por unë do të thoja as pak. Ti përmendë alternativat tonë më parë, është Partia Demokratike sot një alternativë e re qeverisës së e drejtuar përsëri nga Sali Berisha? A është opozita sot përsëri alternativë dhe flas për opozitën në tërësi kur një pjesë e opozitës drejtohet nga Zoti Basha, një pjesë e opozitës nga Zoti Dashamir Shehi dhe të tjerë që janë mbledhur bashkë në një tjetër grupim, kryesisht edhe të zhgënjur nga PD apo nga Zoti Berisha apo edhe nga Basha, dhe një pjesë tjetër që janë në hapat e fundit për krijimin e një partie të re përsëri të zhgënjur ose nga Basha, ose nga Berisha, ose nga të dy bashkë. Domethënë janë po të njëjtët emra që i kemi parë aktiv në politik, vetëm se tani të copëzuar. Po, në fakt, apo edhe Edi Rama vetë, a është më alternativë Edi Rama për të kërkuar një mandat të katërt? Zhgënjimi, po e nis nga kjo e dyta. Okay. Zhgënjimi ndaj, si thua, zhgënjimi popullor ndaj qeverisjes së Edi Ramës është jashtëzakonshëm. Po them jashtëzakonshëm. Por pse rri Edi Rama në pushtet akoma? Edi Rama rri në pushtet akoma sepse përball nuk ka një opozitë minimalisht normale. Kur them normale, të pranuar në po themi në perëndim, në nga aleatët strategjik,
kujtojmë edhe njëherë një gjë që shpesh harrohet. Pra, statusi i së të padëshiruarit të Sali Berishës. Pa. Ky është një problem që duhet marrë zgjidhje në një farë mënyre. Se si e din demokratët. E dyta, një duhet kishte përballë pra një opozit e cila minimalisht artikulon shqetësimet popullore. Nuk artikulon vetëm shqetësimet i lidhen me gjendjen e liderit vet. Mund të jetë ajo kauza dhe tempresore dhe fushatës. Ajo s'mund të jetë kauz popullore, ajo mund të jetë kauz, po themi, maksimumi partijake. Mi po një parti, si Partia Demokratike, nuk është shumicë. Po të ishte shumicë, do ishte në pushtet, e thamë edhe njerë. Sa do të artikulohen kauzat rëndësishme për militantët e Partisë Demokratike, për antarët e saj e tjere tjerë, për shambot që dalë Berisha nga aresti e mërav, edhe në ndodhë kjo nuk i thot asgjë popullit. Si thot asi lloj gjëje, nuk e bind popullin të jap votën opozitës në një farë mënyre. Pra, përballë duhet ketë, qeveria e Ramës duhet ketë përballë një opozit normale, një opozit që bën detyrat e veta të shtëpisë, që janë të ketë një program që reflekton shqetësimet popullore, sentimentet lidhur dhe zhgënjimin popullor lidhur me se si ka, po themi, keq qeverisur kjo qeveri. Sigurisht flitet për korrupsion, e din të gjithë shqiptarët që ka korrupsion. Që ka korrupsion fund e krye në çdo qelizë të këtij vendi. E din të gjithë këtë. Mirë, po kjo nuk mjafton. Sepse në politik nuk ecën para ose askush të vjen para sepse ti ju thua të vërtetën. Ata e din vetë vërtetën. Në politik njerëzit shkojnë pas teje sepse ti artikulon interesat e tyre dhe të besojnë që ti do t'i realizosh. Partia Demokratike me denoncimet e veta ka bërë vetëm, si thua, ka thënë ca të vërteta pa diskutim. Por nuk ka arritur të artikuloj fare interesat e segmenteve të ndryshme të rëndësishme të shoqërisë. Dhe prandaj është ku është. Po të rinjt, po partitë e reja, po të rinjt e përfshirë në politikë. E di pse ju pyes, për shembull, kemi rastin e zotit Kolliçi. Belind Kolliçi garoi një vit më parë, humbi përballë Erion Veliaj Tiranën dhe përsëri është emri pa diskutueshëm i Sali Berishës dhe i demokratëve për drejtuar fushatën për Tiranën. Me thënë, a bën sens kjo në sytë e demokratëve, apo edhe të një votuesi potencial, një votuesi të mundshëm, kur humbe një vit më parë dhe përsëri më vjen me po të njëjtën ofertë, me po të njëjtin personazh që e kishte edhe kandidat kryesor në zgjedhjet e një viti më parë për të drejtuar fushatën. Dhe është një rinë në sy të publikut, jo vetëm për hir të moshës, por edhe për hir të eksperiencës politike, të paktën në krahasim me të tjerët Partinë Demokratike, dhe meqense ka përbër lajm fakti që Belind Kolliçi, nëse do ta shohim edhe me foto, është takuar me Donald Trump dhe ka mundur të realizojë një foto, meqense ka qenë lajm mes demokratësh dhe është përndar nga të gjithë. Kjo është foto e takimit mes të dyve, se sa herë flasim për foto me president apo kandidat për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e merr vëmendjen me lek, pa lek, pse më duhet kjo foto, etj. Por është Belind Kolliçi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një mundësi që Sali Berisha nuk e ka. Dhe me qënë se Belind Kolliçi është artikuluar vazhdimisht si pasues i Berishës, atëherë e sheh pasues të linjës të ti? Shikoni, ju e that fare mirë. Belind Kolliçi ka shkuar dhe ka bërë diçka që lideri i partisë vetë nuk e bën dot, sepse i ndalohet momentalisht. Në një farë mënyre, ai ka dhënë, si thua, kontributin e vet, edhe me këtë gjest, siç e thatë ju, me pagesë, pa pagesë, si e ka arritur, si e ka realizuar, punë tjetër, nuk po i hym sa gjëje. Në fund fundit, parat nuk janë turp në politikë, përdoren, sidomos Shtetet e Bashkuara janë pjesë e lishme e si thua, e përdorimit për qëllime politike. Dhe pra ka dhënë, si thua, kontributin e vet në këtë fushë. I ka bërë një lloj PR-i, po themi, Partisë Demokratike, por pastaj prafësitë organizative dhe vizionare që duhen për të drejtuar, po themi, një qark kaq të rëndësishëm siç është Tirana në zgjedhjet për zgjedhjet e ardhshme. Këtë unë nuk e di, nëse zoti Kolliçi, domethënë, është i aftë, domethënë, ta drejtojë siç duhet. Humbja e tij përballë Veliajt në zgjedhjet lokale, pa diskutim që mund merret si një lloj treguesi, por duhet mbajmë parasysh që Partia Demokratike humbi gjithandej me ca përjashtime të pakta. Kështu që humbja edhe humbja duhet parë sa humbja ishte, do të thënë, pra me ç rezultat, sa i thellë ishte, në cilat kushte operuan eksponentët drejtues të Partisë Demokratike dhe të opozitës në ato zgjedhje që kaluam.
Kështu që nuk mundet do të ta quajmë, mendoj unë, humbës zotin Kliçi dhe t'i vëmë një vulë të themi që s'bën më për Partinë Demokratike. Unë mendoj që ka ende potencial. Dakord. Para se ndalemi të fushata, se muajt e gjatë të presin me fushat, do të vazhdojmë si të na teket, tha Gazvend Bardhi, një ditë më parë në emër të grupit parlamentar Partisë Demokratike, të kësaftesa edhe nga ana e ndërkombëtarëve, është që uluni dhe dialogoni. E para me këto dialogojnë socialistët se pjesa më e madhe demokratëve janë përjashtuar, me 40 ditë deri në 60 ditë një pjesë prej tyre. Por me sytë nga protesta e të hërës, do të vazhdojmë si të na teket. Marshkas nga dy qëndrimet më të fundit, seanca e të hënës me zjarë, seanca e djeshme për sëri shërë, dërje dhe në përplasje fizike, fyërje edhe personale, edhe mes deputetve vetë, por edhe me gardën. Qëfar do të duhet të presim ne nga protesta e të hënës, që koincidencë nuk është që përkona edhe me ditë kur një zvitirje akademik, ndoshta demokratët shpresojnë edhe në një reagim nga ana e studentëve. Ju çfarë prisni personalisht përmes rrugëve të bllokuara, ndoshta gomave të djegura, nuk do të ketë fjalime, kanë thënë demokratët, pra nuk do të jetë një tubim i zakonshëm siç kemi parë në ato të shkuarat. Shikoni, un filloj gjithmonë analizën nga disa premisa. Dhe premisat që un marr në konsiderat janë strategjia që ndjekin partitë. Dhe duhet të pyesim, çfarë strategjie ka Partia Demokratike? Unë mendoj që, dhe me që kam parë nga si thua, vëzhgimet e disa muajve, të veprimeve që janë ndërmarrë nga kjo parti në disa muaj rresht, unë mendoj që Partia Demokratike ka strategjinë aty që quhet muri i zjarrit. Ka një koincidencë me këtë zjarrin që është ndezur me manekinët e me karriket, nuk ka shumë lidhje me këtë, ky term, pra muri i zjarrit, firewall quhet. Çfarë është kjo strategji? Kjo është strategjia që edhe sikur të zvoglohemi shumë, edhe sikur një grusht njerëz ishtë mbesim, të jemi grusht bashkuar. Pra si me thënë, të mos hynë element që të na prishin radhët, të mos ketë diversitet të tilë që situash ketë mos dakordësi, të prishet konsensusi, të vjetë në diskutim fjala liderit e kështu me radhë. Pra, më shumë rëndësi ka lojaliteti në Partinë Demokratike, për këtë luftohet, nësa kuptoj unë, se sa zgjerimi radhëve, se sa shtrirje dhe hapja në popull, se sa përfshirje elementëve të rinj, se sa ide të reja, e me radhë me radhë. Po kjo do thot opozita garantuar edhe për 4 vite, pastaj? Kjo do thot pikrisht të gjë. Unë shok të loj strategjie për fat keq, sepse nuk do të duhej që Partia Demokratike të synon të këtë gjë. Do me thënë të ruajmë numrat që kemi? Të ruajmë numrat që kemi, të ruajmë kontrolin që lideri ka mbi partinë, dhe kjo duket se është situash strategjia që po ndiqet. Dhe të gjitha këto aksione, zjarë, goma, ku di unë tani, molotov, akte tjera që mund t'jenë simbolike ose thjesht të dhunshme, mund t'jenë të dy janë të fundit, të gjitha këto shkojnë situash në të njëjtën linjë dhe aplikojnë në mënyrë të përkryer këtë strategji. Por ne kemi parë të përsëritur, pra edhe socialistët vetë dje thanë që e kemi parë këtë film. Po, pa diskutim. Por çfarë kanë fituar në vitet e shkuara? Edhe demokratët e kanë parë këtë film. Edhe prandaj, gjithmonë më shumë paksohen. Po, nuk rriten. Çfarë i mungon? Se që do thua që mungon zoti Berisha i idetë veta i ka shumë qarta dhe besoj porosit i përcjell shumë mirë çdo ditë. Edhe të tjetë i zbatojnë shumë mirë çdo ditë. Un jam i bindur që komunikimi funksionon shumë mirë midis zotit Berisha dhe antarëve ose të partisë vet, pa diskutim. Po me partitë aleate? Mendoj që çalon diku. Kjo është çështja. Unë ju thash që nëse duhet të shkohet drejt fitimit të zgjedhjeve, drejt të thuash synimit të pushtetit, atëherë duhet kalojë tek etapa e fuqizimit të opozitës. Dhe si fuqizohet opozita duke bërë aleanca, jo vetëm midis partive të tjera, por tash edhe me sektor të ndryshëm grupe shoqërore, përndryshe, si thuash, bëj llogarit që do jesh gjithmonë në opozitë, dhe kaq. Unë nuk i shoh këto tentativa, sepse të djegësh goma nuk është se bën për veten një grup shoqëror, as djegësh karrige, as djegësh manekin. Në fund fundit mund të impresionosh deri diku, se kjo manekin ishte më lehta për mua. Po. Simbolike më tepër. Ishte tamam simbolike, ajo nuk i bëri demaskujt përveç atyre figurinave që u dogjën. Por pastaj nëse kalohet në bllokime rrugësh, pra ajo ideja mos bindjes civile, që do të thotë paralizimi i çfarë? I jetës së qytetit apo jo? I kryqytet, në fund fundit. Qëfar do s'ili kjo? Unë mendoj që do s'ili këtë gjë.
qytetarët do shohin, do duan të shkojnë ku dion, në spital, në punë, në shkollë, diku, nuk kanë për t'u bashkuar protestës opozitës. Por do revoltohen akoma më shumë. Por do ndjen, po këta tani s'po na lënë as të bëjmë, si thua, të kalojmë një ditë normale në këtë vend, i cili do duhet ishte shumë ndryshe nga ç'është, nëse opozita do kishte bërë detyrën e vet në vend të bënte këtë që po bën. Dakord. Mendon që do të shkojë përsëri drejt bojkotit apo do të mbetemi në kufijtë e mosbindjes në rrugë, në parlament, në protesta të vazhdueshme, se tani kemi edhe një përballje në SPAK mes deputetëve. Socialistët dërgojnë demokratët, demokratët të gjithë në blok socialistët. Shikoni, unë mendoj që do vazhdohet ca kohë me radikalizim. Radikalizim. Pra tani format se cilat do jenë nuk ti them unë do të unë, domethënë sepse tjetër kush i mendon e i vendos. Por mendoj që do shohim sikur gjëra spektakolare deri diku të dhunshme her pas here. Unë uroj që të mos ketë shumë si thua pengim për jetesën normale dhe proceset normale të punës së jetës së qytetarëve. Këtë shpresoj. Në fund fundit duhet, shikoni, e di se është puna në nuk është se ka një vend si thua ku bëhet politik. Politik mund të bëhet në asnjë vend, mund të bëhet në çdo vend. Pra si thua edhe në një shesh, edhe në parlament, edhe në një shtëpi, edhe në një media, edhe në rrugë, kudo mund të bëhet politik. Ama është e rëndësishme është të bëhet politik, jo të bëhet thjesht pengesë jetës qytetarëve. Unë nuk e di nëse bllokimet e rrugëve, digjet e gomave apo çfarë do lloj aksioneve tjera nga këto që kemi parë, nëse në fakt prodhojnë politik. Kanë prodhuar material për mediat, por ama politik në sensin që të kenë motivuar njerëz, të kenë ndarë opinionin, të kenë bindur njerëz që të vinë pas kauzës opozitare, për shembull, unë nuk kanë parë që të ketë ndodhur. Dakor, do ta shohim mirë këtë protestë të shtatëtorit që do të jetë para mes një vale aksionesh nga ana e opozitës, mbetet për të parë dhe për të analizuar. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që ishe me ne. Faleminderit. Ndërkohë një forum rajonal me temë antikorrupsioni u shfrytëzua nga kryeparlamentarja Spiro Palli për të deklaruar se ka nisur të mbledh kujtime nga aksioni opozitar, duke i trajtuar këmbët e karigeve të hedhura drejt saj si dhurata të ruajtura në kornizë. Në takim ishte edhe ambasadori i BE-s që dhurat i bëri një listë prioritetesh ku sipas tij majoranca duhet fokusohet. Një prej këmbëve të karrikes që futurojnë në kuvent për të goditur Elisa Spiro Pallin tashmë ndodhet e kornizuar në zyrën e saj. Kryetarja e kuvendit duket se ka nisur ta kthej koleksion hajmalish aksionin e opozitës, siç tregoi në tryezën e forumit rajonal për politikat e mirëqeverisjes dhe antikorrupsionit, teksa ishte në krah ambasadori të Bashkimit Evropian dhe kreu të SPAK. Pohoj se këtë dhurat ja kishte bërë stafi sa i ngusht. Do të ambajt sa ko në zyrë atë kornizën e gjamt me brënda atë copën e drujnët që u hodh e gërsish kundër meje dhe kundër të kuvëndit Shqipëris. Pastaj do e marë në shpi ta kem si një kujtim të keq apo si një mësim të mirë që dëshmon se dhuna është kurdo herë e dënushme në çdo formë që ajo shfaqet. Edhe me forcën e kartonit, edhe me brutalitetin e zjarit që u shfaq ditët e fundit në kuvënd. Teksa Spiro Palli fliste për dhuratën simbolike të marrë nga stafi, përfaqësuesi i Brukselit i dhuroi një listë me prioritete, duke i treguar kryetares së kuvendit se ku duhet të fokusohet lufta kundër korrupsionit. Përpjekjet antikorrupsion duhet të jenë të dukshme duke përfshirë parandalimin, zbatimin e ligjit dhe ndjekjen penale. Ne presim që puna e qeverisë për punën antikorrupsion 2024-2030 të përfundojë së shpejti dhe pas miratimit presim zbatimin e plot të kësaj strategjie, në veçanti në sektor me rrezik të lartë si kadastra, administrata tatimore, dogana, prokurimi publik, arsimi dhe shëndetësia, po aq e rëndësishme është që partnerët në rajon të shmangin veprimet që minojnë përpjekjet antikorrupsion. Për shembull, dobësimin e transparencës në prokurimin publik apo akte ligjore të porositura që anashkalojnë procedurat standarde apo kufizimin e mandateve të organeve të pavarura antikorrupsion. Pikërisht e pavarësia institucionale u ndal edhe kreu i SPAK Altin Dumani, teksa renditja rritjet e punës së prokurorëve në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Kemi edhe garancitë kushtetuese dhe ligjore që kjo strukturë e posaçme të ushtroj në mënyrë të pavarur, të pandikuar funksionet e saj. Kur them pavarësi, kam parasysh pavarësinë e jashtme nga pushtetet e tjera, por edhe pavarësinë e brendshme që është pavarësia e prokurorëve të çështjes në ushtrimin e ndjekjes penale dhe pavarësia e tyre nga drejtuesi i prokurisë apo nga strukturat e tjera në prokurori.
Dumani shtoi se lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk është sfidë vetëm e spakut, por kërkon angazhim të veçantë të të gjitha autoriteteve shtetërore dhe shoqërisë civile. Në publicitet rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime nga aktualiteti politik, por edhe me konferencën komunikimin e drejtë për drejtë të Sali Berishës me gazetarët. Rama la spitalin sot në mëngjes 24 orë pas operacionit e hernies inguinale në qendrën spitalore universitare në Tereza. Shefi kirurgjis Arben Gjata konfirmoj për Radio CNN se kryeministri e ka kaluar natën të qetë dhe pa probleme. Si pas protokollit të ndërhyrjeve kirurgikale me laparoskopi, pacientit i nevojiten 5 ditë ko për rekuperim. Nuk dihet nëse kryeministri do të ndjek protokollin mjekësor apo agendën e tij të takimeve. Burime nga ekipi mjekëve bëjnë të ditur se Rama nuk do të udhëtojë nesër drejt Francës për në samitin e Frankofonisë. Të njëjtat burime thonë se udhëtimi më i afërt do të jetë ai datës 9 tetor drejt Gjermanisë. Edhe operacionin e dytë pas atij të apandesitit, kryeministri Rama zgjodhi t'u besojë mjekëve të QSUT-s. Ndërhyrje e cila këtë herë ishte e planifikuar dhe jo urgjente, u realizua sërish në drejtimin e profesor Arben Gjatës me ndihmën e profesor Arben Beqirit dhe asistencën e dritanë Rehovicës, shefit të anestezi reanimacionit Krenar Lila e Sajmir Kuçit. Qytetarët e Kosovës dhe të Shqipërisë janë të pakënaqur me rikthimin e kontrolleve në pikat e kalimit kufitar mes dy vendeve. Ata shprehen se kontrollet dhe doganat janë absurde mes Kosovës dhe Shqipërisë, ndërsa kërkojnë që regjimi i lehtësuar i aplikuar gjatë verës të jetë përgjithmonë në fuqi. Tetori ka rikthyer kontrollin e zakonshëm në pikat e kalimit kufitar mes Shqipërisë dhe Kosovës në Morinë. Gjatë sezonit veror, kalimin në këtë pikë dhe në të gjithë pikat e tjera kufitare me Kosovën ka qeni lehtësuar duke shmangur kontrollet e dokumenteve. Por me përfundimin e sezonit, janë rikthyer kontrollet. Kjo situatë ka lënë të pakënaqur shtetasit e dy vendeve, të cilët e cilësojnë si absurd pikën kufitare dhe kontrollet. Ne kena lëtu që mos kemi ndalesa në aty, to vazhdo në brava së kujna në doganën e Kakavicës, kujna mes shqiptarëve. Shumë palidhje. Kështë dashët hiqen këtë kontrole? Pa normal nuk ndoftë me menu për para kjo punë. A duhet mu heka jo? Për kontrole, pëse mërë kontrolu? Një e thonë se talent lirë 3 muaj, një e 6, një e 9, tani ku janë ato 3 muaj, 6 muaj, 9 muaj. Nuk për shofim të në asenë të 3. Gjithë muaj ku vim, jo një herë dokumenta, një herë pa dokumenta, ose së ndukët diska esencialte dhe nga qeverit. Nuk na duket normale me prit, me ardh 2000 km e kur të vim këtu në shtetorin me prit.
jemi të lirë, një popull jemi, tym dalim të lirë, pa kontrola, jo me këto... Ma plazën jemi, Aldan, Kosovë... Me këto gjera, dhe mon shekullën 21 është tërp. Pika kufitare Morinit përballon fluksin më të lartë të lëvizjeve mes dy shteteve shqiptare. Administrata tatimore ju bën thirrje bizneseve të deklarojnë pagat reale të punonjësve brenda datës 20 të këtij muaji. Në kuadër të planit të masave që paralajmëroi në fillim të shtatorit kryeministri Edi Rama, tatimet nuk kërkojnë nga bizneset vetëm deklarimin e pagave reale, por edhe një sër elementesh të tjerë. Ata që nuk u paguajnë punonjësve sigurime shoqërore sipas pagës tyre reale, do t'i trajtojmë njësoj si hajdutët e energjisë elektrike. Gati një muaj pas këtij paralajmërimi të kryeministrit Rama, tatimet i kanë dërguar një shkres bizneseve që të deklarojnë pagat reale të punonjësve brenda datës 20 të këtij muaji. Te bizneset që janë vërejtur shumë paga minimale, administrata tatimore ka kërkuar korrigjimin e deklaratave dhe pagimin e sigurimeve të plota të punonjësve. Drejtoria Rajonale Tatimore Tiranë ka konstatuar se ju nuk keni përmbushur detyrimin ligjor për deklarimin e detyrimeve tatimore për sigurimet shoqërore për punonjësin, të cilën e keni deklaruar me pagë bruto mbi të cilën llogaritën kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore me vlerë zero, në kundërshtim me parashikimet ligjore. Një në katër shqiptar aktualisht merr më pak se 40.000 lekë në muaj, me fenomenin një pjesë në banke të tjera në zarf ende prezant. Janë mbi 185.000 të punësuar me pagë, nga rreth 734.000 në total, që marrin një rrogë minimale. Dhe ne jemi të vetëdijshëm që nuk është e vërtet, pra që do të thotë se deklarohen paga minimale, por në realitet paguhen paga më të larta se pagat minimale. Me skemën e pensioneve në buzë të greminës nga njëra anë dhe tatimet nga tjetra që nuk po mbledhin më tepër para, qeveria planifikon të fusë në lupë çdo rrogë, madje edhe orë të shtesë. Për të luftuar informalitetin, qeveria paralajmëron se brenda tetorit do të shpaloset edhe një reformë e re bazuar në teknologji dhe inteligjencë artificiale. Bëhet, sepse nuk ka dyshim që kjo bëhet, por çështja është që nuk është kaq e thjeshtë sa thuash një fjalë dhe kjo të aplikohet. Pagat minimale janë grupi i parë që po kalon në filtrin e administratës tatimore, si dhe inspektoratit të punës bashkë me Institutin e Sigurimeve për të goditur fenomenin e nëndeklarimit. Disa nga format e tjera të informalitetit e pagat që do të luftohen nga qeveria janë edhe mos regjistrimi i punonjësve, i profesionit, apo i orëve shtesë. Bankat fshin në 6 muajt e parë të vitit 1.4 miliard lekë kredi të humbur nga bilancet e tyre. Janë bizneset ato të cilat nuk kanë paguar detyrimin, duke zënë rreth 63% të këtij totali të kredive të humbura. Ky proces i fshirjes ka nisur që në 2015 me qëllim uljen e raportit të kredive me probleme. Me qëllim uljen e mëtejshme të raportit të kredive me probleme, sektori bankar vijoi fshirjen e kredive të humbura nga bilancet e bankave, edhe në gjysmën e parë të 2024-s, ndonse me ritme më të ulta se vitet paraardhëse. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, bankat e nivelit të dytë deri në qershor fshin në total 1.4 miliard lekë. Në harkun e 12 muajve të fundit janë fshirë 30 milionë euro. Dhe kjo këtë raport e mban relativisht të qëndrushëm në atë normën e 4.7%, apo ka qenë 5.23% edhe në këto terma. Është një proces i cili kryhet bazuar në kuadrin regulator, është sjellë si i tillë për nevojën e paraqitjes dhe prezencës së tillë të veprimtarisë së bankave tregtare, por përsëri nëse kjo lidhet fort me tregusin e kreditëve të këqija, përsëri mund të themi që kjo 4.7% në termat e kredisë së përkeqësuar, mund të themi që është përsëri në rritje. Ndalur në një harë kohor 12 mujor, këto institucione bankare fshin rreth 3 miliard lekë kredi të humbura. 63% e këtij vëllimi janë kredi të marra nga bizneset. Në termat e në vlerë të kredive të përkeqësuara ka përkeqësim. Dhe ndodhur kjo e ndeshur me biznesin për shkak të ekspozimeve që ata kanë. Por mos harrojmë që është bërë një thirrje nga Fondi Monetar Ndërkombëtar për marrjen e masave dhe Banka e Shqipërisë ka bërë një akt rregullator për të rritur një normë kundërciklike pikërisht për të demotivuar deri diku ritmin e shpejtë të kreditdhënies që kanë bankat tregtare. Vlera e kredive të fshira në periudhën e fundit ishte sa 4% e deprisës së përgjithshme të kredive me probleme në portofolin e bankave. Janë 37.4 miliard lekë të marra borxh në banka,
por ende të papaguara. Që nga janari 2015, kur nisën të zbatoheshin kërkesat regulatore për nxjerrjen e kreditëve të humbura jashtë bilanceve, bankat fshin rreth 83 miliard lek kredit të humbura. Megjithatë, vlera e fshirjeve ka ardhur në rënje graduale gjatë viteve të fundit, paralelisht me përmirësimin e cilësisë së portofolit të kreditës së sektorit. Të hënën nisi jeta universitare dhe studentët po nxiten të sigurojnë një vend për t'u akomoduar. Shumë prej tyre po zgjedhin konviktet për shkak të çmimeve të larta të apartamenteve. Kur ti ke mendim ekonomik, çfarë do të kesh të pagush? Ashtu po tash fëmia detyrohet me pagu se s'bën. Se ne lëmë fëmin pa shkollë. Është hera e dytë që bujari vjen nga Kuksi në Tiranë. Një ditë më parë atë e shoqëronte vajza e tij. Me gjithë orët e gjata në pritje, studentja e re nuk ishte arritur të regjistrojë në konvikt. Qëra ditë që vi sot? Ditën e parë nuk mundet për arsye? Po ishte dje sepse ishte shumë rrallë, edhe nuk respektoi rradha. Tarifa, sa ishte në total për gjithë vitin? 670. Do thotë që ju keni shkuar te konviktet e reja. Sa ju kushtoi ajo tarifa? 43.000 lekë. Për gjithë vitin? Po. Në çfarë viti është? Viti po. Dëshira për t'i shkolluar fëmijët bëhet e vështirë veçanërisht për ata prindërt cilët prej vitesh hasen me fenomenin e papunësisë. Për ta akomodimi i fëmijës në një shtëpi me qira është i pamundur dhe i vështirë madje edhe për konviktet. Keni ju mundësi që ta çoni në një shtëpi me qira, të paguani qira në një shtëpi? Me kam levërdhim. Unë vetë jam papun, po vetë 60 vjeçës. Ku? Çfarë po bëj? Sa është ajo tarifa mujore që paguon ose vjetore? 450 e di. Një studim i kryer nga Banka e Shqipërisë mbi çmimet e qirave tregon se kosto mesatare një apartamenti arrin deri në 52.240 lekë në muaj, ndërkohë shpenzimet mujore për një student në konvikt nuk e kalojnë vlerën e 4.300 lekëve, ose thënë ndryshe, ata paguajnë një tarif 12 herë më pak. Çmimet janë rritur, domethënë, brenda një viti me 20 dhe me 25%. Diçka që është e vështirë për popullin. Konvikti është zgjedhja më e mirë dhe më ekonomike. Ju jeni studente në vitin e dytë për laborant dentar në shtet. Teksa i shohin si një zgjidhje për shkak të çmimeve më të ulta, jo të gjithë studentët do të arrinë të akomodohen në konviktet publike dhe private në Tiranë. Për një mesatare prej rreth 78.500 studentësh, të cilët pritet të fillojnë universitetin të hënën e 7 tetorit, konviktet arrin të mbulojnë vetëm 7% të tyre. Sa po ka nisur, komunikimi i Zotit Berisha me gazetarët zhvendosemi live në këtë konferencë për mediat. Për çdo demokratë e demokrat, për çdo opozitare dhe opozitar të vërtet, për çdo qytetar dhe qytetar shqiptar, që beson tek vota e lirë, që beson se vullneti i tij duhet respektohet, që beson tek kushtetuta dhe shteti ligjor, që beson se Edi Rama në të gjithë qenjen e tij është një armik i egër i votës së lirë, është një armik i egër i shtetit ligjor dhe demokracisë, se ai ka instaluar në Shqipëri autokracinë elektorale në të cilën me industrinë e blerjes votës, me shtetin e tij elektoral, me makinerinë gjigante të frikësimit të zgjedhësve, kontrollon një lloj si diktaturat ideologjike vullnetin e qytetarëve shqiptar. Thirrja ime është ditën e hënë, në orat 18:00,
të gjithë marshim në Tiranë për të drejtat tona në themelore, për një qeveri teknike dhe zgjedhje të drejta kundër dhunës, ndaj opozitës dhe arrestimeve politike, kundër vjedhjeve të pashemull të historinë e këti vendi, nga personalisht Edi Rama dhe klani ti kriminal, kundër narkoshtetit që ka shtruar Shqipërinë në protektorat të mafjes më të keqe të Europës. Kjo protest është protest që buron nga idealet dhe ndërgjegja e çdo qytetari shqiptar, por dhe çdo patrioti që e don kombin shqiptar dhe që e don Shqipërinë. Çdo shqiptar patriot që s'mund pajtohet kurr me qëndrimet për jargatit Beogradit të Edi Ramës ndaj Kosovës, për pjekët e ti, për shpërbërjen e Republikës Kosovës dhe ndarjen e saj, për pjekin e ti, për rivendosin e hegemonisë serbe në rajon, një projekt i mirëfillt ruso-serb, izolimin që ai bëri Kosovës, dhe së fundi thikën e të mërshme që kërkoj tifus vlerës më supreme që ka kombi shqiptar, vlerës së tolerancës fetare dhe bashkëpunimit ndërfetar, duke krijuar shtetin e parë islamik në Europë, një oftim që bëri në organizatën e Kombeve të Bashkuara, ku paraqit si Ajetullah Ramullahu dhe mahniti audiencën me atë që ndigjuan, por që në fakt kishte vetëm qëllimet më të liga, më djallëzore të veta dhe të Beogradit ndaj shqiptarve, qëllimet mafioze të një banke dhe pasaportave diplomatike për klanet e drogës, krimit shqiptar dhe ndërkombëtar, qytetar dhe qytetare. Ditë e hënë, ora 18, është rradha jonë, është rradha e guximit tonë, është rradha e idealeve tona, është rradha e fitores sonë. Ndaj dhe ju ftoj nga të katër anët e vendit, por dhe vendeve tjera, të bashkohemi në Tiranë në marshimin tonë për qeveri teknike, zgjedhjet lira, një Shqipëri pa burgje dhe përsekutime politike. Faleminderit. Faleminderit, doktor Berisha, kalojmë tek pyetjet. Zotë Berisha, Osman Stafa, News 24, kam dy pyetje. Në fakt, protestat e Partisë Demokratike ndër vite kanë qenë nga më të ndryshmet, por në momentin kur janë organizuar në Tiranë, protestat janë organizuar përpara kryeministrisë, pra për të mbushur bulevardin dëshmorët e kombit. Ndërkohë, kjo mund të jetë ndër të parat protesta ku ju kërkoni qytetarëve nga gjithë Shqipëria
të bashkohen Tiranë jo përpara kryeministrisë, pra por të bllokojnë Tiranën në rrugët e Tiranës. Çfarë ka ndryshe kjo protestë, zoti Berisha, që po bëhet duke paralizuar gjithë Tiranën? Skenarin e sakt të kësaj proteste do ta mirni vesh ditën e hënë në orat 18. Po, në tërsi është konceptuar si një protest në të cilën qytetarët me protestën e tyre i tregoi regjimit se janë zotër të këtij vendi. Dhe pyetja e dytë, në fakt ju prej kohësh keni bërë thirrje ose si synim të opozitës qeverinë teknike, e cila ka marrë si përgjigje nga eksponent Partisë Socialiste një jo. Sa vendosur është Partia Demokratike për të arritur dhe a mendoni ju se do arrini të detyroni kryeministrin Edi Rama për t'ju dhënë juve qeverinë teknike pa Ramën kryeministër? Osman, më së pari, kur shpall një kauz, duhet t'jesh i sigurt, i ndershëm, i qartë, se ajo është një kauz e drejtë. Dhe unë besoj se sot nuk ka shqiptar të ndershëm, shqiptar që është për respektimin e votës lirë, që beson se Edi Rama lejon zgjedhjet e lira, që mohon se Edi Rama ka krijuar një industri gjigande të blerje së votës, një makineri gjigande të friksimit me patronazhistët terroristë elektoral, me banditët vrasit trafikantët dhe mekanizma tjerë të friksimit të qytetarëve. Pra, kjo është një kauzë drejt për cilën ja vlen të luftosh dhe të sakrifikosh me të gjithë forcën për realizimin e saj. Ne jemi të bindur se Edi Rama nuk e don këtë gjë, por ju garantoj se ne nuk do të heqim kur dorë prej saj. Kjo është e vërteta. Faleminderit. Pra, marr pak më veças. Ne kemi këtë mision kryesor. Është e drejtë, është shumë e drejtë që populli opozitar të pres nga opozita mbrojtjen e votës. Por një opozitë demokratike nuk merr përsipër kur mbrojtjen me armë. Një opozitë demokratike merr përsipër mbrojtjen me metoda demokratike. Dhe ne garantojmë se pa qeveri teknike, vota e qytetarëve ka vdekur para se të hynë kuti. Ndaj dhe si një përpjekje të madhe qytetare dhe opozitare për mbrojtjen e votës shqiptarëve, le të shkojmë në qeveri teknike si të shkon Greqia çdo zgjedhje dhe disa vende të tjera të cilat i kanë harruar problemet elektorale, duhet shkojë dhe Shqipëria në këtë drejtim në interesin më të mirë të paqes, stabilitetit në Shqipëri dhe zhvillimin e saj. Dhe një kuriozitet fundit, zoti Berisha, ditën e hënë orën 18, a do të ketë fjalime? Do t'jeti protest me fjalime?
ditën e hanë në ora 18, fjallën e ka qyvetari, fjallën e kanë politikantë. E kanë qyvetarë, më fani. Ata janë politikantë, ata janë zotërit e Tiranës. Një dy. Isa Mizyra nga Ora News. Teoria e politikës dhe e shtetit është se dhuna është monopol i shtetit. Ditën e hënë do të respektohet kjo teori nga ana e Partisë Demokratike, opozitës dhe qytetarëve? Faleminderit. Isa, mos u fut në doktrinat e shtetit se ka shtete terroriste, ka shtete demokratike, ka narko shtete dhe janë shtete të ndryshme. Ajo që qytetarë do të bëjnë ditën e hënë, do të tregojnë guximin, do të shprehin revoltën e tyre me të gjitha mjetet e mosbindjes civile. Zoti Berisha, Armal Rizaj nga Syri Televizion. Kam një pyetje. Ju lajmëroni antarë, simpatizantë dhe qytetarë që nga e gjithë Shqipëria ditën e hënë orën 18 të jenë në Tiranë të nisin mosbindjen civile nga kryeministria në rrugë të ndryshme të vendit. Duke bërë këtë thirrje, ju i bëri dhe një paralajmërim policisë e cila ka nisur për të marrë masat se takon kësaj proteste. Por ju keni një mesazh për policinë dhe se kush do të merret nga opozita, nga Selia Blu me mbarvajtjen e kësaj proteste, duke parë se thirrjet për mosbindjen civile mund të shkojnë edhe në përplasje të shumta atë ditë. Mjera ju që provokon qyetartë dhe zemrim në tyre. Ky është mesazhi im për çdo provokator, narko komisar apo narko polic apo narko zyrtar. Besoj se kjo ishte përgjigja për ta. Zoti Berisha, Ardit Hoxha, Euronews. Tok fjalshin që përdorët juve sot, por që në fakt është përdorur edhe nga drejtues tjerë të Partisë Demokratike gjatë ditëve të fundit, që protestën do e kenë në dorë qytetarët, e kemi dëgjuar edhe më parë disa ditë për para 21 janarit 2011. A mos duhet përgatitemi në datën 7 tetor, ndoshta për të njëjtat skena që pam në 21 janar 2011? Ardit, 21 janari u ndërtuar bi një mashtrim, falsifikim dhe etje gjaksore për pushtet të Edi Ram dhe bandës së tij. Shtatë tetori është ditë për të hapur dyrët për shqiptarët për zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Pra, si që shef, shtatë tetori është thirrur. Pasi është bërë qartë për çdo shqiptar se Edi Rama grabit mandatet dhe nuk respekton vullnetin qytetar, po e kontrollon atë. Pasi është bërë qartë për çdo shqiptar se ky armik i votës lirë ka vendosur në arrest dhe ndjekje penale 3 drejtuesit kryesor të partive opozitare i bindur se ndryshe nuk fiton zgjedhjet. Pasi është bërë qartë se ai ka rikthye si bastard i xhelatit Kristaq Rama burgosjet politike në Shqipëri. Pra, paralelizma është e para shkon drejt shkuarës, kjo e dyta shkon drejt ardhmes së Shqipërisë. Anesi Bërjamema e 2CNN. Anesi Bërjamema. Ju thoni që protestat hënës, fjala do tjetë e qytetarve, por çfarë do të ishte sukses për Partinë Demokratike
pjesëmarrja në këtë protestë, mesazhet apo atë çfarë mund të ndodh pas proteste. Çfarë do qenë ju sukses pas 7 tetorit? Do të jetë dita e kthesës së madhe. Do të jetë rrava jonë, rrava e qytetarëve. Betejë jonë nuk ndalet gjerë me krimin e qeverisë teknike. Pra, qëllimet tona janë qëllimet në demokratike, në kuptimin që kërkojmë të hapim rrugën për një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, të cilin Edi Rama e ka shndruar në një farsë të vërtetë. Kërkojmë që Shqipëria të mos jetë më një narkoshtet, por një shtet ligjor, në të cilin ligjet dhe kushtetuta dhe drejtat e opozitës respektohen. Pra, ne kërkojmë gjëra themelore që i mungojnë sot shoqërisë shqiptare dhe popullit shqiptar. Edhe mbas pak në ditar, tetori është muaj ndërgjyesimit kundër kancerit të gjirit. Në Shqipëri janë diagnostikuar vetëm vitin e fundit 750 raste të reja, ndërsa kanë humbur betejën 200 gra vajza. Mjekët apelojnë për kontroll periodik për të kapur në kohë sëmundje.
Rikthehemi në ditar. Rrebeshët sapo kanë zbritur në zonat qendrore dhe në jug, parashikohen sasi të mëdha shiu deri në mbrëmje kur gradualisht fillon dhe përmirësimi i situatës. Në mbrëmje, intensiteti i lartë i rreshjeve do të sjellë përmbytje në shumë zona urbane. Konkretisht priten sasi deri në 100 mm në parqet, në qarqet Lezhë, Puk dhe Shkodër, rreth 70 mm shi në zonat qendrore përfshirë Tiranën dhe po kaq të larta, 70 deri në 80 mm shi do të bien dhe në zonat jugore duke shkaktuar përmbytje lokale. Sonte gjatë natës paksohen rreshjet, por mbeten prezente në sasi të pakta edhe gjatë fundjavës. Java tjetër rikthen stabilitetin e motit në vend. Ulja e numrit të nxënësve në sistemin para universitar është një nga shkaqet e uljes edhe të numrit të studentëve në Universitetin e Gjirokastrës. Krahasuar me vitin e shkuar akademik, të vit ky universitet ka të regjistruar deri tani 260 student, rreth 20% më pak se e njëjta periudhë e vitit të shkuar. Çdo vit më pak student po regjistrohen në vitin e parë në Universitetin e Qerem Çabej të Gjirokastrës. Në prag të nisjes së vitit të ri akademik, në këtë universitet deri më tani, pas përfundimit edhe të fazës së dytë, janë regjistruar 260 studentë të rinj. Krahasuar me vitin e kaluar, kjo shifër është dukshëm më e ulët, nga 346 që zgjodhën vjet Universitetin e Gjirokastrës. Për zëdhënësën e këtij institucioni, regjistrimet janë në nivel të kënaqshëm, krahasuar me prurjet nga sistemi para universitar. Mund të themi që jemi të kënaqshëm krahasuar edhe me ecurinë që ka patur universiteti ndër vite dhe duke patur parasysh edhe fluksin e aplikimeve, por edhe se si po ecën prurja e studentëve, duke patur parasysh faktin që kemi patur një rënje të numrit të nxënësve që prej shkollës fillore deri në gjimnaz, sigurisht që kjo do të reflektohet edhe në universitet. Degët e mësuesisë vijojnë të jenë më pak të preferuara dhe njëkohësisht të rrezikuara për të mos u hapur. Problematike si gjithmonë mbeten programet e mësuesisë, matematikë, informatika është ajo që ka numrin më të ulët të regjistrimeve dhe kjo në fakt nuk është një risi, pasi këtë fenomen e kemi vënë re prej vitesh në këtë program studimi. Këtë vit akademik në Universitetin e Qerem Çabej do të ketë edhe disa student nga Lugina e Preshevës, për të cilët Bashkia e Gjirokastrës ka siguruar akomodim falas në konvikt, ndërsa janë përjashtuar edhe nga taksa e shkollimit. Edhim tashmë dhe ne e risjellim jo vetëm muaj pas muaj e vit pas viti, por mundohemi që ta rikthejmë në vëmendje jo vetëm gjatë muajit tetor, që tetori në të vërtetë është muaji i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit në gjithë botën, për tretur vëmendjen dhe në mbështetje për sensibilizim, zbulim të hershëm, trajtim apo edhe kujdes paliativ të kësaj sëmundje. Megjithatë, është detyrë e medias, por edhe e mjekëve që çdo tetor të përsërisin thirrjen. Por a do të mbetemi dhe do të mjaftohemi me kaq vetëm me ndërgjegjësimin e tetorit apo mund të bëjmë më shumë? Me zonjën Gentiana Qiriako, mjekë pranë Institutit të Shëndetit Publik, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen. Kënaqësi që jemi ne. Faleminderit, kënaqësi dhe për mua. Një bisedë informuese, por sigurisht edhe ndërgjegjësimi mjafton një muaj për të bërë ndërgjegjësim? Absolutisht jo. Absolutisht jo, dhe pikërisht kjo është dhe një nga qëllimet e këtij muaji, për të thënë që gjiri, problematikat e gjirit duhen kontrolluar gjatë gjithë vitit. Pra nuk kemi pse të kemi një muaj të veçantë dedikuar vetëm për të bërë ekzaminimet e gjirit. Megjithatë, duhet jemi të sinqertë që nga momenti kur kjo është bërë një fushat sensibilizuese një mujore e plot, besoj ka riaktivizuar edhe kontrollin gjatë muajve të tjerë. Po thuajse gjysma, okay, gjatë muajve të tjerë. Po, po përgjithsi vazhdojnë të mbizotrojnë ekzaminimet dhe diskutimet kryesisht në muajin tetor. Dhe ne këtë nuk e shikojmë si një pikë shumë mirë të flasë profesionist në edukim dhe promocion shëndetit, sepse këtë gjë duhet shtrirë gjatë gjithë vitit. Megjithatë është një hap shumë i mirë, sepse nga viti në vit, ndërgjegjësimi për ndjekjen e patologjive të gjirit është rritur jashtëzakonisht. Dhe unë sot them me plot gojën që nuk ka grua që nuk e di çfarë do thotë tetori roz, dhe madje madje edhe burrat. Në shumë takime që ne kemi pasur, na e shprehin këtë gjë dhe thonë pse nuk bëni aktivitete të tilla edhe për çështje të tjera siç është çështja e kancerit të gjirit. Pra është një çështje që po vjen në vëmendje jo vetëm të medias, siç e that, jo vetëm të profesionistëve, por edhe të popullatës. Dhe sa ndihmon një tetor se 30 ditë janë sa raste, se ne nëse flasim për shifra, kemi vetëm në një vit
mbi 700 raste të reja. Vitin e kaluar kemi pasur 744 raste, pak më shumë se një vit më përpara. Pra vihet re që ka një tendencë në rritje të numrave të reja, po rasteve të reja. Edhe numri i kontrolleve. Po, pa diskutim. Do më thënë, tregon që është rritur ndërgjegjësimi. Mos harrojmë që ka më shumë mundësi edhe ekzaminime, edhe ndjekjeja. Gratë sot kanë më tepër mundësi për ta bërë jo vetëm tek privati. Institucionet shtetërore e kanë vënë në dispozicion një mekanizëm të tillë ndjekje. Shpeshherë duket sikur tetori dedikohet vetëm mamografisë. Në fakt tetori dedikohet çdo gjëje që lidhet pra me sëmundjen e kancerit të gjirit. Një vajzë e re, një grua e re, nuk ka nevojë të bëjë ekzaminime të kushtueshme, ndonjëherë dhe pak të rrezikshme për le të themi për shëndetin, ëh, pse duhet të marrim rrezatim në një moshë të re kur nuk ka asnjë faktor risku. Pra, muaji tetor pikërisht shërben edhe për të qartësuar se çfarë duhet të bëjë një grua në varësi të moshës, në varësi të faktorëve të riskut që ka dhe në varësi të situatave të tjera që e favorizojnë ose disfavorizojnë ndaj kësaj sëmundje. Dakord, nëse flasim përsëri për shifra, në vetëm një vit 200 gradë vajza e kanë humbur betejën. Po, sepse kanceri i gjirit është sëmundje që lidhet me një shkallë fatalitete. Risia është që ose pse ne bëjmë një fushatë kaq të madhe ndërgjegjësimi, sepse mundësia për ta zgjatur jetën, për ta përmirësuar cilësinë e jetës dhe sidomos për të shpëtuar plotësisht nga një sëmundje e tillë është shumë e lartë për këtë sëmundje, sepse është një sëmundje e cila mund të identifikohet herët, gjë që nuk e kanë luksin shumë sëmundjet e tjera tumorale. Në përgjithësi shumica e kancerëve zbulohen vonë dhe në momentin që zbulohen vonë për arsye të pamundësisë për të zbuluar më shpejt, jo se nuk duam, por shumë sëmundje zhvillohen në mënyrë krejt e papritur, ndërkohë që ai mund të ketë pa shenja. Ndërkohë që kanceri i gjirit ta jep mundësinë për të zbuluar herët sepse ekzistojnë mjetet dhe mënyrat e identifikimit të hershëm. E para është vetë vajza apo gruaja në fjalë, duke njohur edhe strukturën e gjirit anatomike të gjirit, e bën të vëmendshme çdo lloj ndryshimi që ndodh me kalimin e viteve. Dhe e dyta, pas një moshe të caktuar, fillojnë të rekomandohen ato vizitat e para, vizitat që lidhen me ekzaminimin e gjirit. Por edhe kjo kërkon një lloj edukimi fillestar. Pa diskutim që po. Dhe pikërisht, për këtë arsye shërben tetori ku ne flasim me zë shumë më të lartë për këtë gjë. Dhe duke folur për këtë, pa diskutim ne mundohemi të qartësojmë se kush janë indikacionet dhe si duhet bërë ndjekja e curis, po themi, të shëndetit të gjinve, të një gruaja. Nuk e di nëse jeni në dinja, po jo, të një moshë ndoshta të prafërt, mesatare, të grave dhe vajzave që humbin betejën? Pa diskutim. A, që humbin betejën janë kryesisht mosha mbi 60 vjeç. Mbi 60 vjeç. Duhet të themi që rreth 70% të rasteve të zbuluara janë moshat mbi 50. Grup mosha 50-70 vjeç është grup mosha kryesore. Duket sikur, nga që dhe dëgjojmë raste, sikur mbizotron mosha e re. Duhet ta qartësojmë këtë që nuk është e vërtetë. Pra moshat tipike kur fillon dhe shfaqen rastet e reja është mbas moshës 50 vjeç dhe kjo ka një arsye, lidhet pra me po themi me zhvillimin apo me hormonet, me periudhën hormonale, pra të kalon çdo gua. Ka zbritur, po, ka raste, ka raste dhe pa diskutim që ka, po nuk është se janë mbizotrim. Sigurisht që të shfaqen të sëmundjet tumorale ka dhe disa faktor favorizues, të tipit një faktor gjenetik, të pasurit në familje, njerëz të afërm, nëna, motra, pra një njeri të afërm, shumë të afërt të familjes, e rrit riskun e një gruaje të re në moshë për të pasur një sëmundje të tillë. Patologji të mëparshme të gjirit, jo tumorale, po një patologji e mëparshme, një sëmundje e mëparshme, benigne, mund të arrisë riskun që më vonë kjo të kthehet me një natyrë malinje. Pra ka disa faktorë risku që i bëjnë edhe gratë e reja ndonjëherë të preken nga kjo, por kjo nuk mbizotron. Këtë duhet ta themi. Dhe mosha mesatare për shkakun për këtë vit, mosha e zbulimit është mosha 57 vjeç. Ah, okay, mesatare. Mesatare. Mosha edhe e përshtatshme për t'u nështruar një mamografie, rekomandohet mbi 50. Okay. Të paktën mbi 50 duhet ta ketë bërë se zbën çdo grua të paktën një mamografi në jetën e saj. Dhe pastaj në varësi të përgjigjes bëhet rekomandimi për herën e dytë. Në kushte normale nuk rekomandohet të bëhet çdo vit. Mamografia për testet është e kushtueshme për sistemin. Jo, në qoftë se pra në përgjigje nuk del asgjë shqetësuese, zakonisht rekomandohet një herë në 2 vjet mbas moshës 50 vjeç. Dakord. Është zonja apo vajza që vjen në klinik apo në spital për të bërë një mamografi apo tani shkon dhe mamografia
edhe në zonat të thella. Prej disa vitesh, ne jemi me këtë metodën e dytë, me afrimin e këti shërbimi, pak delikat, pak jo të aksesushëm letësisht kudo, edhe në përmjet atyre që ne quajmë mamografi të lëvizshme. Dhe pikërisht, Instituti Shëndetit Publik disponon dy makina, në të cilat janë të instaluara aparatet pra i mamografis, dhe këto makina gjatë gjithë vitit, nga janari në dhjetor, lëvizin çdo ditë, si pas një kalendari të caktuar, në të gjitha ato vënde ku nuk ka akses tjetër, kryesisht fshatra, ose zona, qytete, që nuk e kanë mamografin. E përqafojnë zonjat edhe atje? Pa diskutim që po. Apo duhet pak? Jo, për të bindur. Pa diskutim që po, sepse shkala e ndërgjegjësimit është rritur herëzakonisht. Pra, gratë, sidomos ato që kanë dhe një nivel më të ulët ekonomik, që nuk kanë shumë mundësira të tjera, presin me shumë dëshirë një ekzaminim të tillë dhe madje ka raste kur kërkesa në një rreth të caktuar është e tillë që na kërkojnë të rritë më shumë makina, pikërisht për shkak të numrit të lartë të kërkesave që mund të ketë pra ajo zonë. Dakord. Cilat do të ishte këshilla apo rekomandimi juaj? Në këtë periudhë sidomos, por besoj se vlen si këshill për nga janari në dhjetor, pa fjongo, me fjongo roz pastaj. Atëherë, e para të krijojmë një lloj kalendari për ndjekjen tonë shëndetësore, e cila në fakt nuk duhet lidhet vetëm me gjirin, mund të lidhet edhe me, po themi, me qafën e mitrës, me ndjekjen e uterusit apo për atë kancerit të mitrës, pra edhe me disa patologji që lidhen me të qenurit grua. Okay. Por kjo s'do të jetë vetmja. Unë them që çdo grua do të ketë kalendarin e saj shëndetësor që tregon se kur duhet të ndiqet për X arsye. Në me që po flasim për rastin e kancerit të gjirit, të pak të çdo vit duhet ta kemi një provë, pra po them mbas moshës 45 vjeç. Do ta kemi një provë, një evidencë të një ndjekje të caktuar, që mund të jetë bërja një ekografi, minimalisht një vizitë tek një mjek. Çdo mjek mund t'i japë këshilla se si duhet të vazhdojmë më tutje ndjekja. Bërjen e një ekografie, pas një farë moshe, dhe pastaj futja në programin e depistimit, që është programi i depistimit për kancerin e qafës smit, kancerin e gjirit, mbas moshës 50 vjeç. Po ekografi për gjirin, vajzat mund ta nisin edhe në moshë? Rekomandohet 35 e lartë. Okay. Do me thënë, në kushte normale, nuk ka arsye që të krijohet një lloj dyndje e vajzave të reja, e grave të reja në këtë moshë. Megjithatë, përjashtohen rastet për të futur më herët, ato raste të cilat kanë një faktor risku, që mund të ishte siç thash, një rast familjar, një patologji e mëparshme, gjithë të kërkojnë ndjekjet më të hershme, që do thotë edhe nën moshën 35 vjeç. Dakor. Kështu që më that kush është mesazhi kryesor ose këshilla kryesore, të ndiqen rregullisht. Po undoj që rregullisht shansi për ta kapur herët, që do thotë shpëtim dhe një jetë normale mbas disa vitesh është shumë i madh. Dakor. Nëse kapet në kohë pa shenja klinike mund shpëtohet jeta dhe jeta vazhdon normalisht pastaj. Zonja Qyriako, faleminderit shumë për kohën tuaj. Besoj se janë mesazhe që asnjëherë nuk lodhesh duke i thënë, sidomos nëse flasim për detorin. Po, flasim për të njëjtin grup, unë jam grua vet, kështu që e bëjmë shumë dëshirë këtë gjë. Megjithatë është një thirrje që shkon edhe për burrat. Pa diskutim, vitin e kaluar kemi pasur 15 raste me kancer gjiri tek burrat. Nuk është shumë e shpesht. Okay. Jo, shikon një raportin 740 me 15, por gjithsesi është një patologji që prek edhe burrat. Kështu që një këshillë e rëndësishme, stili jetese i shëndetshëm, një jetese shëndetshme, një ushqyerje mirë, një aktivitet fizik, një ruajtje nga obeziteti dhe nga bipesha dhe obeziteti janë të gjithë faktorë që influencojnë në shëndet të përgjithshëm të mirë, po pse jo edhe larg kancerit. Dakor, faleminderit shumë edhe një herë për mesazhet dhe do mundohemi që pas here ta rikthejmë në vëmendje që jemi në ditët e tetorit të rozë. Ishte kënaqësi. Shumë faleminderit dhe ju. Ndërkohë, Ministria e Arsimit dhe Sportit, Ogerta Manasirliu, ka njoftuar nisjen e një projekti pilot në Universitetin Fanoli të Korçës, që synon profilizimin e këtij universiteti, shndërrimin e tij në një universitet smart me qëllim forcimin e diplomave dhe të rreshjen e studentëve, jo vetëm të qarkut të Korçës, por edhe të rajonit. Një plan i cili synon të profilizojë Universitetin e Korçës, por edhe të japë një model se si ky plan zhvillimi mundet që të drejtoj dhe zhvillimin për universitetet tona rajonale në mënyrë që ato të jenë edhe më tërhejse për studentët, programet e tyre të studimit të mundet që të orientojnë pikërisht zhvillimin përsa i përket tregut punës, por edhe zhvillimet rajonale. Ndaj, Universiteti i Korçës do tjetë edhe një prej projekteve tona pilota për të filluar me njëherë
fazën e zbatimit të këtij plani transformues, i cili do të synojë jo vetëm rishikimin e të gjitha programeve të studimit për ciklin e parë, bachelor, master dhe doktoraturave, do të kemi synim që të shkojmë drejt Universitetit Smart, pra atij inteligjent, ku pikërisht Universiteti i Korçës do të orientohet drejt teknologjisë dhe zhvillimit bujqësor, por pa lënë më një anë edhe programet e tjera që kanë të bëjnë me shkencat humane. Pra profilizimi bëhet me synim fuqizimin e universitetit dhe transformimi i tij për të patur sigurisht një student të cilët diplomat e tyre mundet që ti afrojnë sa më shumë me tregun e punës dhe punësimi tyre të bëhet në kohë sa më të shpejt, por nga ana tjetër të rrisim edhe interesin e tyre, jo vetëm të rinjve të Korçës, por edhe të rajonit, por edhe më gjërë pse jo. Gjykata e Tiranës shtyu për javën e ardhshme seancën e parë gjyqësore ndaj Dan Hutrës, të akuzuarit për vrasjen e tre grave dhe tentativën e vrasjes së tre të tjerave, ngjarje të ndodhura në pak orë. Para nisjes së seancës, Hutra replikoi me gazetarët në sallën e gjyqit duke pretenduar se e vërteta e tij ishte ndryshe. Seanca e parë gjyqësore ndaj Dan Hutrës, të akuzuarit për vrasjen e tre grave e plagosjen e tre të tjerave, dështoi të injiten për shkak të mungesës së një prej anëtarëve të trupit gjykues. Para çeljes së seancës, Hutra u ndjej bezdisur nga kamerat. Ai nuk ngurroi të replikojë me gazetarët, madje të ngrej dyshime për vërtetësinë e raportimeve mbi krimet për të cilat akuzohet. Si pas Hutrës, në të vërtetën e ti, do të vinte edhe momenti i gazetarve. A ke komendan? Vej momentit të t'i thëmë, ma shumë i kam për ju, a? Se i ke komendqarje të tanë. Aha. Një për prorë një dhe të risim bëjë për një vete. Një një me qaj u takër një me, mos u me një me qërë të ndima. O të rëtë një mund. Seanca e radhës ndaj Dan Hutrës, që kundërshtoi edhe avokatin e caktuar kryesisht, u caktua për më 10 tetor. 40 vjeçari akuzohet për vrasjen e Mevlut e Hysës, Hasime Dafkut dhe Ekleva Kurtit, për tentativën e vrasjes së Elena e Kujtime Hysës dhe Mariana Gurakuqit, si edhe për përgatitjen e kushteve për vrasjen e Rahman Selës. Të gjitha krimet u konsumuan 1 marsin e vitit të shkuar në harkun e pakorve, dhe pjesa më e madhe e të lënduarve ishin familjarë të ish bashkëjetuese së Dan Hutrës. Sali Berisha vion komunikimin e tij me gazetarët, zhvendosemi përsëri live. Si zotër të vullnetit tyre, të lirë, që besojnë se një vend me burgosje politike është një diktaturë, kësaj herë jo ideologjike, por droge, krimi dhe vjedhje. Se proceset politike ndaj liderve politik dhe qytetarve nuk janë çështje të drejtësisë të tyre me drejtësinë e diktaturës, po janë çështje të tyre me diktatorin dhe të mbarë shoqërisë me diktatorin dhe instrumentat e tij. Është rradha jonë, është rradha jonë, ne do fitojmë. Faleminderit. Faleminderit që jemi në konferencën e radhës. Pëtej në ditar, lideri i Hezbollahut është vendosur në shënjestër nga Izraeli, cili ka shtuar sulmet në Liban. Një raketë raportohet të ketë rënë jo shumë larg aeroportit ndërkombëtar libanez. 10 mijë njerëz janë larguar drejt Sirisë, por një sulm error i Izraelit ndaloi trafikun pranë pikës kryesore kufitare Libi-Sirian. Siri.
Rikthehemi në Ditar, Izraeli ka lëshuar sulmin më masiv ndonjëherë ndaj Libanit. Një shpërtim i fuqishëm është raportuar pranë aeroportit të Beirutit, në shenjestër ishte lideri i ri i Hezbollahut. Izraeli vendos në shenjestër liderin e ri të Hezbollahut në Liban. Ushtria shtetit hebre ka shtuar sulmet ajrore në vendin fqinj me një shpërtim masiv të raportuar në jug të Beirutit. Një raketë raportohet ketë rënë jo shumë larg aeroportit ndërkombëtar të kryeqytetit të Libanit, pranë Dahije, që konsiderohet një bastion i Hezbollahut. Pavarësisht sulmit, aeroporti po operon normalisht. Zyrtarët izraelit konfirmuan për mediat amerikane se shënjestër e këtyre bombardimeve ishte Hashem Safiadin, njeriu që mendohet se ka marrë drejtimin e grupimit që mbështetet nga Irani. Gjendja e tij shëndetësore nuk dihet. Ministria e Shëndetësisë e Libanit njofton se 37 persona janë vrarë nga inkursioni toksor dhe sulmet ajrore të Izraelit në 24 orët e fundit, duke çuar bilancin total të viktimave në më shumë se 2000, që prej tetorit të kaluar. Një sulm ajror i Izraelit ndaloi trafikun pranë pikës kryesore kufitare Liban-Siri, tha një zyrtar në Beirut. 10 mijëra njerëz janë larguar nga kjo pikë kufitare, ndërsa 1 milion qytetar të zhvendosur po kërkojnë një stres të sigurt nga bombardimet. Ushtria izraelite tha se 10 predha u lëshuan nga Hezbollahu drejt qytetit verior të Haifës dhe rajonit të Galiles. Shumica prej tyre janë shpërthyer në ajër nga mbrojtja e shtetit hebre. Në një paraqitje të rrallë me rastin e omazheve për rastin e shkreut të Hezbollah, Hasan Nasrallah, lideri suprem i Iranit, i bëri thirrje botës islamike të rebelohen kundër Izraelit. Ajatollah Ali Khamenei justifikoi sulmin kundër Izraelit si legjitim dhe të ligjshëm, saqaq Biden shpreson për armpushim mes palëve. Veprimi i forcave të armatosura të Iranit kundër Izraelit ishin plotësisht legjitime dhe të ligjshme. Kështu ka theksuar lideri suprem i Iranit Ajatollah Ali Khamenei në një fjalim të rrallë në lutjet e së premtes, ditën të cilën mbani edhe omazhet për ish-kreun e Hezbollahut tashmë të vrarë Hasan Nasrallah. Pranë vetes lideri suprem mbante edhe një armë. Veprimi i brillant i forcave tona të armatosura disa net më parë ishte plotësisht i ligjshëm dhe legjitim. Nëse është e nevojshme në të ardhmen, ne do të godasim përsëri Izraelin. Izraeli nuk mund ta dëmtojë seriozisht Hezbollahun dhe Hamasin. Politika e armikut është për ça dhe sundo. Ata i kanë zbatuar këto politika në mënyra të ndryshme në vendet muslimane. Por sot kombet janë zgjuar. Sot është dita që mund të kapërceni këtë mashtrim të armiqve të islamit dhe të muslimanve. Politika e Kuranit për muslimanet është që qeveritë islame duhet të solidarizohen me njëra tjetrën. Ajatollah Ali Khamenei u bën thirrje grupeve të rezistentës, përfshirë libanezët dhe palestinezët, të rezistojnë dhe të forcojnë unitetin e tyre kundër ujkut gjakatar Izraelit. Më pas ai siguroi se boshti i rezistencës nuk do të tërhiqet dhe duhet të vazhdojë derisa të eliminohet ekzistenca e turpshme sionistëve. Durimi strategjik ka mbaruar. Kombet muslimane kanë një armik të përbashkët dhe duhet të ngjeshin një brez mbrojtës nga Afganistani në Jemen dhe nga Irani në Gaza dhe Liban. Sakaq një burim i afërt me Hezbollahun i tha AFP-s se lideri i vrarë Hasan Nasrallah u varros përkohësisht në një vend sekret. Hera fundit që Khamenei drejtoi lutjet e së premtes ishte gati 5 vite më parë për të përkujtuar vdekjen e Qasem Sulejmanit, komandantin e Gardës Revolucionare Islamike të Iranit, i cili u vra nga SBA në sulm ajror në aeroportin ndërkombëtar të Bagdadit. Ndërkohë, presidenti amerikan Joe Biden shpreson se nuk do të ketë një luftë të plotë midis Izraelit dhe Iranit. Mendoj se mund ta shmangin, por ka shumë për të bërë, tha Biden. Vazhdojnë sulmet ndaj Libis, ndaj Libanit, ka reagime, ka frikë në Siri, frika pasur dhe panik edhe në Turqi. Nasrallah është përcjell për në banesën e fundit, pra ceremonia e tij e varrimit ka qenë në një territor të pazbuluar nga mediat vendase, nga frika e një sulmi apo kundërpërgjigje nga ana e Izraelit, dhe menjëherë ka nisur të mendohet edhe për pasuesin e mundshëm të tij. Diskutohet për Hashem Safedine, një nga personat që drejton këshillin ekzekutiv të Hezbollahut, është emri që përflitet si pasuesi i Nasrallah. Megjithatë, të gjitha këto zhvillime, por mbi gjitha dhe reagimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me presidentin Biden që thotë që shpreson për një armpushim, por nga ana tjetër po shqyrton bashkë me Izraelin mundësinë se ku ushtria izraelite mund të kundërpërgjigjet sulmeve të fillimjavës ndaj Iranit dhe me gjas, rafinerit e naftës në Iran mund të jenë shënjestra e IDF-s izraelite. Me Geron Kamberin, pedagog, njoz zhvillimeve ndërkombëtare, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen. Mirë se vjen.
Shumë zhvillime ka, zoti Kamberi, në orët e fundit. Çfarë po kuptoni ju nga kjo luftë? Pra, dakor Tirani thotë që u kundërpërgjigj pas sulmit dhe vrasjes së liderit të Hezbollah, Nasrallah. Por nëse Izraeli po e mendon shumë mirë formën e saj të reagimit, Irani e mendoi mirë këtë sulm? Unë do të thoja që gjithë situata që neve po ndjekim edhe po shikojmë tashmë në lindjen e mesme, nuk është gjë tjetër vetëm një përsëritje, një historie tashmë prej gati 80 vjeçare, e cila vazhdon në rajonin e lindjes mesme, e cila është pasqyruar dhe pasqyrohet kryesisht ose shpërfaqet në përmjet atij konflikti tashmë të njohur midis Izraelit, një shteti krijuar rreth gjysmës së dytë të shekullit 20, pra me rezolutën e Kombeve të Bashkuara të vitit 48, dhe vendeve arabe që nuk e njohën që në fillim krimin e këtij shteti në territorin e Palestinës, dhe vetë shteti palestinez, dhe vetë palestinezët, të cilët ata reaguan kundër krimit të këtij shteti, dhe që nga kjo periudhë që ne un po flas, pra që nga 1948 dhe deri tashmë në këtë moment të studios, pra një periudhë gati 80 vjeçare, duket paksa e habitshme, megjithëse bota një flufsra që kanë zgjatur edhe 100 vjet në mënyrë të vazhdueshme e tjerë tjerë, po mendonim që në shekullin 20 dhe 21, ndoshta njerëzit do kishin vetdijen për të mos vazhduar luftra ka gjata. Po jemi në një realitet, të realiteti nuk mund të afshejmë, dhe unë gjykoj që ajo që po ndodhë sot, midis Izraelit dhe Iranit, nuk është që tjetër, po një përsëritje e ngjarjeve që kanë shoqëruar këtë reagim dhe kundër reagim, si mas ati ligjit 3 të Newtonit, i cili vepron dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe politikën mes shteteve. Aktualisht që prej 7 tetorit neve tashmë kemi një situatë të kundërveprimit të Izraelit për të zhdukur, paktën ky është termi, pra çdo rrezik të mundshëm përgjatë kufive të tij. Po nisim me Hamasin. Natyrisht, por vetë shteti i Izraelit dhe ushtria e Izraelit dhe shërbimet inteligjente kanë qenë që në fillim dhe edhe tani, janë vendishe për rreziqet e tjera që nuk vinë thjesht nga palestinezët. Pra, qofshin këto në përmjet organizatës për shkrimin Palestinës, e cila ka pas status një organizatë terroriste deri vonë, dhe isa pastaj u Arafati vendosi të rikthehet në tavolinën e bizedimeve dhe të faktorizohet si faktor me lëvizjen e Fatah, edhe deri në vitin kur u shfaq Hamasi si një lëvizje kundër reaguese, ndaj politikës së Fatahut, pra buzbuce kundrejt Izraelit, dhe që mori një peshë të konsiderueshme në zonën e territorit të Ripit të Gazës, çfarë shkaktoi dhe tërheqjen e Izraelit dhe pastaj rimajen e pushtetit. Pra në një farë kuptimi vetë shteti palestinez tash ka qenë i ndarë që prej vitit 2007, pra për gati 20 vjetësh ka qenë i ndarë në dy njësi që vetë qeveriseshin, por me filozofi krejtë të ndryshme në raport me bashkëpunimin me shtetin e Izraelit. Ndërkohë, Izraeli e ka tashmë të konsoliduar atë që quhet doktrina Begin, është një troktin e luftës parandaluse, e cila ka lindur, do të thoja, që me krimin e shtetit Izraelit, që në vitet 60 me atë që njëhet si operacioni Damokleo, i cili u nis nga kryeministri në atë kohë Izraelit Ben Gurion, i cili sulmoi bazën ku po përgatitesh programi raketor i Egjiptit me një grup shkencëtarë gjerman që kishin punuar edhe me qeverinë naziste. Dhe më pas në vitet 80 do të ishte kryeministri në atë kohë Menachem Begin i Izraelit, i cili nëpërmjet operacionit Opera shkatroi të gjithë impiantet për përgatitjen e armëve strategjike bërthamore në Irak. Dhe ka qenë shumë interesant ky fakt, pak përflitet, ndoshta edhe nëpër media dhe për opinionin publik, që to kanë qenë doktrinat të konsoliduara, pra nuk kemi përballë një realiteti, ndoshta për masën që nuk është se ka shumë informacion, por nuk kemi përpara një realiteti të ri, doja të thoja. Do të thënë Izraeli ka qenë i përgatitur? Patjetër, Izraeli ka doktrinë luftën parandaluse dhe në momentin që goditet, ai reagon me të gjithë kapacitetin e tij, dhe tashmë është një fakt që ushtria e Izraelit dhe kapacitetet e tij, qoftë ushtarake, qoftë inteligjente, janë nga më të fuqishmet dhe të konsoliduara në rajonin e lindjes. Por kanë kaluar 72 orë. Si ka mundësi që Izraeli ende nuk po kundërpërgjigjet pas asaj që ndodhi të hënën në Brëmje? Është një fakt shumë interesant. Sasia raketave që hodh qoftë në 14 prill, qoftë para disa ditësh mbi Izrael, nuk shkaktoi asnjë dëm për shkak të një sistemi
të mbrojtjes antiraketore, që Izraeli ka një nga më të modernët dhe më të kushtueshmit të në botë, qoftë ai me rrezet shkurtra veprimi që është kupola hekurt, apo qoftë ajo që quhet litari David, që është për rrezat e mesme dhe gjata, raketën e rrezet e mesme dhe të gjata. Pra, në infrakuptimi, Izraeli nga kopikpamja është i mbrojtur. Ajo që e bën Izraelin të goditshëm dhe si të tregoi rasti i fundit, ishte që më shumë shkaktoi një akt terrorist nga një individ, i cili atë ditë që ndodhi sulmi Izraelit mbi Libanin, reagoi me një akt individual vetbrasës dhe pati rreth 12 viktima në mesin të ushtarëve. Më shumë se sa 200 raketa të Iranit. Më shumë se sa 200 raketa të Iranit. Unë besoj kjo do të jetë sfida me cilën do të përballet Izraeli, po edhe perëndimi nëse nuk do kemi një paqe në terma afat shkurtër, pasi reagimet individuale ose ato që quhen uqit e vetmuar të sistemit që përdorin teoricienet e fushës sigurisë, të cilët mund të reagojnë me akte të cilat ishin shumë pranishme në Evropë, veçanërisht në periudhën mbas pranverës arabe nga 2015 deri në 2019. Dhe ky rrezik mund ta rikthej si thua strategjinë e sigurisë edhe të Evropës, po edhe të Bashkuarit Amerikës, po edhe të rajonit linjës mesme, një situatë të re për të parë këto që quhen rrezike asimetrike që nuk vijnë nga shtetet, por mund vijnë nga organizata ose nga individ të caktuar. Zotë Kamberi, ju pyeta që në nisje e ka menduar mirë Irani se ju thoni që Izraeli e ka në doktrinën e tij. Dhe këtu flasë vetëm për paralajmërimet se lideri për shembull Ayatollah Khamenei sot e ka mbrojtur sulmin ndaj Izraelit dhe thotë që ishte dënimi më minimal që ne apo përgjigja më minimale që ne mund të bënim Izraelit. Por ka shkuar shumë përtej kur pjesë paralajmërimeve bën edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e thotë kush ndihmon sulmin Izraelit do të jetë objektiv legjitim. Do të thënë mund të paralajmëroj Irani Amerikën. Kam përshtypjen që jemi në nivelin e asaj që quhet lufta diplomatike përmes fjalëve ose përmjet retorikës diplomatike, e cila është një nga elementet me të cilët bëhet lufta diplomatike para se dim ke lufta me armë. Irani, pra të histori që ka të marrëdhënieve në rajonin e lindjes mesme, qoftë me Izraelin, qoftë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është mjaft i vetëdijshëm për mbështetjen që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë dhe do t'i japin Izraelin dhe nuk besoj se ka zbuluar diçka e re në këtë pikë. Por ajo, do të jetë objektiv legjitim? Ajo çfarë vlen të përmendet është fakti që vetë Irani në këtë situatë po reagon, po ta keni vënë edhe deklaratat e presidentit të ri Masoud Pezeshkian, ka reaguar me një lloj vetëpërmbajtje, pavarësisht një lloj dualizmi të pushtetit që kanë Iran midis presidentit dhe liderit suprem. Për shkak sepse Irani tashmë ne dimë që ka prej vitesh që është në sanksione me një ekonomi të dobësuar dhe vetë bota arabe nuk ka një situash aliancë ose një lidhje unike me dy shtyre. Ju besoj e keni vënë re që bëri buj shumë të madhe takimi ndërmjetësues që u bë nga Kina nëpërmjet Iranit, Katarit dhe Arabisë Saudite pasi dihet marrëdhëniet midis popullsive shite dhe sunite në lindjen e mesme, të cilët kanë prodhuar dhe konflikte të përgjithshme shpeshherë me njëri tjetrin. Dhe ka një fakt interesant që rikthimi i Iranit në politikën e lindjes mesme ishte i lidhur kryesisht me rënjen e Irakut si një faktor dominus prej shumë vitesh, që pas luftës parë gjej dhe pastaj mbas rënjes në sulmin të vitit të 2003. Kjo ka bërë që të fuqizohet shumë roli i popullsive shite në atë që quhet brezi shit, Irak, Iran, Siri, Liban etj. Dhe i ka dhënë një peshë gjeopolitike Iranit në këto që duke qenë që një shtet me mallësi të konsiderueshme në lindjen e mesme, pra për të qenë një fuqi e mesme rajonale, ajo po synon ta shtrin ndikimin e vet në rajon dhe si tu shpika kryesore që kanë synuar gjithë vendet e lindjes mesme përkundrejt vendet tjera ka qenë kryesisht çështja e raporteve që kanë pas me Izraelin dhe përpjeket për të krijuar një shtet tjetër palestinez. Kjo nuk do jetë gjykoj unë aq e thjeshtë për shkak se ne tashmë kemi dhe një situatë ndotorja të dyzuar edhe brenda Shteteve Bashkuara të Amerikës, sepse jemi në një fushatë elektorale. Edhe ndoshta duhen pritur dhe pak ditë derisa të qartësohet kush do të jetë në krye të shtëpisë. Por kush do që të jetë në krye të shtëpisë bardhë? Nuk mendoni që do të jetë në krye të Izraelit? Natyrisht kjo është e qartë që të dy kandidatë, edhe zonja Harris dhe zoti Trump e kanë bërë qartë
mbështetjen e tyre dhe kjo është një vijë që ka qenë e konsoliduar në politikën e jashtme amerikane, por gjithsesi do të shikohet nga dinamikat në teren, pra do shikohet mbi reagimin pra përpjesëtimor të Izraelit përkundrejt, pra në çfarë niveli do të reagojë përkundrejt Iranit, pavarësisht komgulljeve dhe thirrjeve që janë bërë të mos reaguar, që mos ta përshkallëzoj konfliktin në një nivel tjetër, dhe nga ana tjetër do shikohet edhe raporti i forcave të tjera në rajon. Sepse po ta keni vënë re, ka një prirje për të krijuar një lloj koalicioni të gjithë botës arabe përkundrejt Izraelit. Por reagimi i vendeve të tjera kryesisht ka qenë i përmbajtur, pasi dihet tashmë që kjo traditë marrëdhënies në lindjen e mesme që lidhet edhe me një faktor të rëndësishëm ekonomik, siç janë burimet energjetike. Ne duat dim që një situatë që mund të përshkallëzohet dhe kjo ka qenë edhe arsyeja që bota është shumë e përmbajtur përkundrejt reagimeve të Izraelit ndaj Iranit, është që një konflikt i cili do ta përfshinte Iranin në mënyrë të drejtpërdrejtë mund të cënonte gjithë burimet energjetike, jo vetëm thjesht Iranin që përfaqëson gati 40% të tyre burimeve në naftë dhe në gaz, por të ngushticës Hormuzit e cila qarkullon rreth 60% të burimeve energjetike në nivel global. Dakord. Ndalemi pak të reagimi konkret, zëri Kamberis, të unë përmënda pak më par faktin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Joe Biden ka kërkuar armë pushime me spalve, por ka qenë po Joe Biden, e cili ka thënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shfrytojnë mundësin që Izraeli të godasë rafineritë e naftës të Iranit dhe jo sitet e armëve bërthamore që mund kishin pasoja për të gjithë botën. Mendoni që për vetë se është në krah të Izraelit, pse duhet ta njoftojnë, pra nëse plani do tjetë rafinerit e naftës? Pse para prakisht duhet njoftuar që ne po shqyrtojmë këtë mundësi? Po ta vini re të gjithë rrjedhën e ngjarjeve që nga sulmi 7 tetorit e deri tani, duke që ka pasur një përpjekje për të mos u gjendur për para surprizave të pakëndshme. Pra edhe Irani e palemroj Izraelin që do të godas me raketa, edhe Izraeli pavarësisht reagimit, Irani ishte përgatitur që të godiste në Liban në momentin që Izraeli njoftoi reagimet e tij që do dilte për territorin e Izraelit. Pra në një farë kuptime kam përshtypjen që gjithë palët që janë përfshirë në këtë konflikt nuk kanë ndonjë surprizë përkundrejt reagimeve që ata shfaqin ndaj njëra tjetrës. Jemi në kushtet ideale të një lufte hibride, pra që luftohet dhe me armë, por luftohet dhe me mjete të tjera. Dhe natyrisht të gjithë bëjmë përpjekjen maksimale për të mos shkuar drejt atij që quhet përshkallëzimi i konfliktit, i cili mund përmarr për masat e një konflikti global për shkak se mund përfshinte edhe aktorë të tjerë. Tashmë dihet raportet që ka Irani me Rusinë, me Kinën apo dhe me faktorë. Po pa shkuar te këto aleat të mëdhenj rrugës, kush është pengesë për Izraelin? Pra, vazhdon sulmet në Liban, ka patur më mira të zhvendosur vese. Izraeli ka hapur 1300 viktima që kur ka nisur ofensivën atje. Izraeli ka hapur shumë, nuk mund të hapë dhe shumë fronte njëkohësisht, sepse është i përfshirë tashmë, akoma nuk kam situatën në Gaza ende, nuk është qartësuar plotësisht, edhe në Liban, pavarësisht se ai është përfshirë në sulme kundër forcave të Hezbollahut edhe lëvizjeve të tjera që i konsideron kundërshtare, hapje një fronti tjetër do ta vendoste për balë sfidave ndoshta të... Po e ka hapur tani një në Liban? Në të doja të thoja. 35 të... Pa tjetër që e ka hapur një front në Liban, po me që përmëndët pjesën e Iranit, pra çfarë pengon për të... Jo, këka rrugës pas Libanit. Ka një seri ndjeshëm të dobësuar. Por, naturisht, gjithë segmenti, pra, që rrethon Izraelin, si vënde, unë e kam përmendur edhe herë më tjetër në studion të uaj, Izraeli ka ndërtuar një strategji të tillë, që me dy shtete, si që është Jordania dhe Egjipti, me cilët e ka pasur gjithmonë probleme dhe nga të cilët ka marrë dy teritorit kur ka zhvendosur një pjesë të palestinezve, si që është Ripi Gazës dhe Bregu Perëndimor, kanë nënshkruar dy marrëveshje, një në 78-ën dhe një në 93-shin, me 78-ën me Egjiptin dhe 93-shin me Jordanin, të cilat kanë prodhuar të dyja nga një viktim. Në 78-ën, presidenti egjiptian Anwar Sadat u vra nga një ushtarak, cili ishte kundër kësaj marrëveshje, dhe në 93-ën, presidenti kryeministri izraelik, Yitzhak Rabin, dhe ai nga një ekstremist tjetër. Pra, paqja në lindjen e mesme gjithmonë ka pasur një çmim jo të vogël.
për të paguar dhe shpesh po të dëgjoj analistët thonin që përdorin shprehje të saktë që lufta që ja blen të luftohet deri në fund është paqja. Po për të rikthyer pyetjes tuaj, unë do të thoja që Izraeli problemin kryesor e ka me kufit e pasigurtë, siç është Libani, ku ka një pranë të madhe të partisë së Hezbollahut, e krijuar që në vitet 80 gjatë luftës civile në Liban. Ne duhet të harrojmë që Libani është një vend me një histori fatkeqe, doja të thoja, pra kush një historinë e Libanit edhe mënyrën se si ka ardhur deri tani është i pafuqishëm për të reaguar, dhe si thua në territorin atij zhvillohet një luftë që nuk është e Libanit, por është e vendeve të tjera. Dhe nga ana tjetër është dhe Siria, që ne e dimë që mbas konfliktit që zgjati për shumë se 11-12 vjet, pra midis forcave të presidentit Assad dhe forcave të tjera, ai është një segment i dobësuar, por që mbështet forcat të cilat janë kundër. Këtë thotë edhe IDF-ja, domethënë kemi sulmuar tunelet nëntokësore mes Libanit dhe Sirisë që shërbenin për magazinimin apo edhe transportin e armëve mes vendeve nga Hezbollah. Strategjia unë e përmend edhe pak më parë. Strategjia e Izraelit është ajo që quhet strategjia e luftës parandaluese për të goditur në gjitha rastet ku ai izotron informacion që merren përmjet inteligjencës ushtarake, mundësi të cilat mund të kthehen në kërcënim për të në një pa ardhme afat shkurtër apo afat gjatë. Kjo strategji natyrisht që ngjall reagime, sepse në pikpamjes drejtës ndërkombëtare reagimi të paktën në Libani dhe Siria janë dy shtete me sovranitet të përcaktuar ndërkombëtar, por tashmë ne jemi përballë e këtij fakti që në lidhjen e mesme, siç e përmend edhe pak më parë, historia ka treguar që ligjet e drejtës ndërkombëtare, sovraniteti ndërkombëtar, si thua, nuk janë parsorë. Vështirë se respektohen. Zoti Gamberi, ne po mbyllim një javë intensive, por me tre paralajmërime të forta, sepse veç konfliktit mes Izraelit edhe Iranit, kemi edhe konflikte të tjera të hapura. Kurti dhe Lavrov kujtojnë armët bërthamore dhe vijat e kuqe, dhe Putini ka shpallur edhe doktrinën e re bërthamore. Irani, po sipas ekspertëve, ka qenë një frikë në fakt e paralajmëruar dhe e ritheksuar edhe ditët e fundit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po punon për vitesh për një armë atomike. Domethënë Irani është në gjendje, thotë qeveria amerikane, që nëse vendos ta bëj, është në gjendje të ndërtojë një bombë brenda pak jave, një bombë të ngjashme me një opsion nuklear, mjaftueshëm që Teherani të shtojë presionin te Izraeli dhe aleatëve të tij. Dhe sot Kim Jong-un paralajmëron hapur, do të përdor armë bërthamore pa hezituar nëse sulmohem nga Koreja e Jugut apo aleati i tij Washingtoni. Domethënë tre vende nëse dëgjon këto reagime, e kupton që jemi në një klub, pra kjo quhet klubi i vendeve me armë bërthamore, të cilat kërcënojnë njëri tjetrin në forma të ndryshme, por gjithmonë ky kërcënim të kujton atë shprehjen e Raymond Ironit, intelektuali famshëm amerikan gjatë luftës, thotë që duke pasur parasysh kapacitetin e madh bërthamor që kishte secili vend, thoshte nuk ka paqe, por nuk ka as luftë. Në një farë kuptimi, ky kapacitet bërthamor që zotrojnë vendet të ndryshme, disa në mënyrë të deklaruar, klubi 5 vendeve bërthamor që tashmë dihet, që janë edhe antare të Këshillit të Sigurimit, po edhe vende të tjera, siç është rastin konkret Korea e Veriut, Irani që mund ta kenë, apo edhe vende të tjera ne kemi në rajonin Aziz Lindor, siç është India dhe Pakistani që zotrojnë kapacitete bërthamore. Shpesh përpiqen që nëpërmjet kësaj forme të pushojnë retorikën edhe të trembin të tjerë. Pra, jemi situash në një realitet që quhet paqja nëpërmjet kërcënimit ose shkatrimit të dyanshëm. Në qoftë se ti do të përdorësh një arsenal bërthamor dhe unë do ta përdor këtë arsenal bërthamor që e zotroj, dhe situash askush nuk do jetë fitimtar brenda kësaj loje, e cila për isë vërtetë është kthyer në një lojë nervash, edhe që shqetëson jo pak opinionin e përgjithshëm publik, sepse nuk është një video game, por në qoftë të kërcënosh me përdorimin e armëve bërthamore, siç thënë. Armiku duket se kanë të përbashkët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, armiku mund të kenë përbashkët, por rezultati do jetë i njëjtë për gjithë. Në qoftë se Amerikën. Pse? Sepse dispozitivi i armëve bërthamore sot, po mund gjithmonë i rikthehem kësaj teze të përdorimit të armëve bërthamore, pavarësisht të retorikës që përdoret. Të gjithë vendet janë të vetëdijshme që është një arsenal aq i madh bërthamor në zotrim,
i cili do mjafton dhe për ta shbërë qytetrimin tonë në pak minuta, si kur përdorësh një dhjetë ati, jo i gjithi. Por, thash, jemi në nivelin e një strategjie tjetër të luftës, dhe lufta zhvillohet me disa mënyrë, nuk zhvillohet vetëm me armë. Retorikat shpesh të ngritur diplomatike, duket sikur e çojnë vendin në prag të luftës, kanë për qëllim, si thua, të bëjnë palët të vetë përmbahen, duke kërcënuar njëra tjetër. Edhe doktrina e Putinit, që ju përmendët, ndryshimi i kësaj doktrine, ka ndodhur që në vitin 2000 ka pasur një ndryshim të kësaj doktrine, dhe vetë këshili që është brënda komiteti për bandalimin e goditjes bërthamore, që është brënda këshili sigurisë në Federatën Ruse, ka synuar që në këto koncept të zjeroj, si tu ashtë rastet ku mund të përdori këto armë, dikur ka qenë shumë e qarë që ato përdorëshin vetëm të kur goditjes nga shtete që kishin armë bërthamore, tashmë mund të përdorëshin se në rastet një shtetë i caktuar, përdor armë që i ka marrë nga një shtetë tjetër, në këtë rast referenca ishte qarë që ishte për Ukrajinën. Me datë 12 tetor do jetë takimi i grupit, takimi Rammsteinit, që do jetë në Gjermani, ku janë rreth 50 vënde që mbështesin Ukrajinën, pavarësisht kërkesave të vazhdushme të presidentit Zelenski, edhe ju e keni vënë re, nga puna juaj këtu, që ka një hezitim, pavarësisht se ka opinionet të ndryshme, por vëndet më të rëndësishme që mështesin Ukrajinën, ka një hezitim për të dhënë mundësin për të goditur në thelësi të teritorit të Rusis, pavarësisht situatës që është në teren. Kështu që e kjo pikpamje, unë gjykoj që e gjithë situata që ne po përjetojmë në këto momente, është me të vërtet një situatë, jo thjesht e paqëndrueshme nga pikpamje geopolitike, por e rrezikshme, sepse rreziku i përshkallëzimit ekziston në çdo moment, qoftë edhe nga një incident apo një pakujdesi, do të thoja, cilat mund të sjellë reagime nga më të ndryshme, duke pas parasysh dhe opinionin publik. Ne jemi larg zonave të konfliktit, por nëse të jeton në një zonë konflikt dhe dëgjon se çfarë thon njerëzit që jetojnë atje, të cilët përfshihen nga emocionet që shkakton lufta, viktimat, vrasjet duna, shpesh ato i shtyn ata që qeverisin atje të ndërmarrin veprime e të tjera. Po pavarësisht, pastaj reagimet ose kundër reagimet mund prodhoj një situatë komplet të paqëndrueshme dhe të pakontrollueshme. Ta përfundoj zoti Kamberi se ju e nisët duke thënë që Izraeli është shtet në një rajon ku për gati 80 vjet askush nga fqinjët nuk e do dhe nuk e pranon. Po tentoni Izraeli sot që të ndryshoj pak balancat e pushtetit në lindjen e mesme, se ka një histori pas që të regon se sa do që liderët janë vrarë, përsëri ideologjia e lëvizjeve që ata drejtonin nuk është frenuar. Izraeli banë që prej të konfliktit të 82-shit, apo pashkuar shumë largë, Amerikë, Irak, të gjithë menduan që me vdekjen e Saddam Husseinit do të vi liria dhe demokracia, por kjo nuk ndodhi, u përhap ideologjia e ti kudo, duke njësën nga Bagdadi, Al-Qaeda u rilind në Irak, patëm pastaj rizgjimin e shtetit islamik, etjer etjer. Pra, nëse Izraeli e njësë si një akmarje ndaj Hamasit, tani përshkon të Hezbollahu, po kërkon që të marë pushtet dhe fuqi në gjithë rajonin, në këtë rajon ku askush nuk e do? Në përgjithsisht, si që thash, veçanërisht në politikën ndërkombëtare, e cila është e kurzuar nga rrethana historike që e kanë prodhuar. Këtë situatë, si tu është bësh astrologun e ke qikë të vështirë, edhe të shofësh ujet, për dhe të shofësh humorin që lëviz në kancelarite ndryshme, cilat janë kanë peshën dhe një marje. Unë do të toja që Izraeli po përpichet që të kryoj një situatë të re, një ekuilibër të ri, forëse në lindin e mesme, për qenë mëj sigur në terma faqëkurët ose në terma afagjatë. Për këtë do të varet nga mënyrë se si do reagojnë të tjerë, zëpse si që dim, paqa, ashtu si shlufta, do të dy palë. Pra ti nuk mund të flasësh me vetë vetën, pra do të shikohet si do tjetë reagimi i gjithë palëve të përfshira në këtë konflikt, dhe veçanërisht rolit dhe peshin që do kënë dërmjetësusit për një paqe të. Naturisht, që Amerika është lojtari kryesor, që ka një peshë të rëndësi të konsiderueshme, sepse jo vetëm ndikimin që ka në Izrael, por dhe disa shtetet tjera, qoftë në Arabi Saudite, në Katar,
Amerika ka aktualisht të pranishme rreth 40,000 trupa në lindjen e mesme. Ka një dislokim në tre luftanie që prej fillimit të konfliktit, pra ka një histori me këtë rajon që e një mirë në çdo konflikt që ai ka përjetuar dhe po ta shikoni dhe deklaratat që japin zyrtarët amerikan, gjithmonë priren drejt gjetjes së një zgjidhje sepse ata njohin shumë mirë historinë dhe e dinë që një përshkallëzim i cili mund të dalë për te kontrollit dhe një situatë që del për te kontrollit kur njerëzit zotrojnë jo thjesht automatik, po edhe armë të tjera e ke vështirë ta kontrollosh më pas. Dakord. Zoti Gamberi, faleminderit shumë për kohën, për analizën, na sot pak edhe historikun e këtij rajoni jo pak të trazuar dhe me konflikte të rpasershme. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë, qyteti Kharkiv në Ukrainën lindore ka përjetuar një nga sulmet më intensive ruse gjatë 24 orëve të fundit. Mësohet se Rusia ka goditur me bombat fab 3000 nga ana e tij. Zelenski kërkoi më shumë ndihmë nga vendet partnere perëndimore. Rusia ka sulmuar qytetin e Kharkivit në lindjet e Ukrainës me një sasi të jashtëzakonshme raketash. Sipas informacioneve ukrainase, bombat rënë në një zonë banimi. Mësohet se të paktën 10 persona janë plagosur. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski tha se sulmi i fundit në një seri të gjatë sulmesh në qytet nënvizon nevojën për më shumë ndihmë nga mbështetësit perëndimor të Ukrainës. Ai vuri në dukje sulmin e Iranit ndaj Izraelit si një shembull i aleatëve që punojnë së bashku. Zelenski tha se për të ndaluar sulmet ruse, Ukraina duhet të marrë ndihmën e nevojshme nga bota. Çdo lider e di saktësisht se çfarë duhet bërë. Është e rëndësishme të jesh vendimtar, tha Zelenski në një postim në aplikacionin Telegram. Ndërkohë banorët flasin për situatën pas sulmeve. Ka pasur një shpërthim shumë të fuqishëm, bllogjet e apartamenteve aty pranë u tronditën, u ranë të gjitha alarmet e makinave, pash dritaren dhe pash tym që dilte nga këtu. Kuptova që kjo është ndërtesa ku jeton nëna ime. Vrapova në përrrugë me gruan time dhe pashi apartamenti nënës sime ishte në flak. Makinat ishin në flak, gjithçka e prishur. Guvernatori rajonal i Kharkiv tha se bomba goditi mes katit të 34 të ndërtesës në lagjin Saltivka. Disa kate janë shkatruar. Njerëzit mund të jenë në rënoja, tha guvernatori në një video të postuar në internet. Po ashtu forca aerore ruse shkatroi një depo municioni të forcave tërmatosura të Ukrainës pranë fshatit të Razliv me një bombë cila peshonte afro 3 ton. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria Ruse e Mbrojtjes. Shpërthimi i një bombe aerore FAB 3000 me eksploziv është në gjendje të mbulojë një zonë sa 11 fusha futbolli. Shefi NATO-s Mark Rutte diskutoi luftën në Ukrainë dhe planin e fitores të Kievit me presidentin Zelenski gjatë vizitës në kryeqytetin Ukrainas. Në udhëtimin e tij të parë zyrtar që kur u bë sekretar i përgjithshëm i aleancës, Zelenski tha në një konferencë të përbashkët shtypi se ai do të dëshironte të shihte aleatët e Kievit që trozonin raketat dhe dronët iranian përdorur nga Rusia në sulmet ndaj Ukrainës. Pa mjetet të caktuara dhe aftësinë për të përdorur ato, ne nuk mund ta ndalojmë Rusinë, theksoi Zelenski. Ukraina është më afër NATO-s kurrë më parë dhe do të vazhdojë në këtë rrugë derisa të siguroj antarësimin në NATO, tha Mark Rutte. Rusia ka kundërshtuar prekosh pranimin e Ukrainës në organizatën e Traktatit Atlantikut të Veriut. Donald Trump ka të ngjarë të filloj gjuetin e shtrigave nëse rizvidet në kryet e shtëpisë bardhë. Mediat amerikane rendisin hapa që pritet të ndjek kandidati republikan për të fituar e përsin dhe e kundërshtarve. Duke të hapi parë, do tjetë shkarkimi i drejtorit aktual të FBI-së. Nëse fiton zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara, Donald Trump mund të filloj gjuetin dhe e kundërshtarve të ti. Prestigjozi amerikane New York Times të rëgon hapot që mund të ndjek Trump për të nëzitur një ndjekje penale të motivuar politikisht. Nëse rizgjidhe Trump është pothuajse sigur se do të emëroj besnikët në pozicionet më të larta në Departamentin e Drejtësisë, duke filluar nga prokurori përgjithshëm. Kjo do të jepte atij kontroll mbi një makineri të madhe të zbatimit të krimit. Një nga të emëruarit më të fuqishëm brenda Departamentit të Drejtësisë është drejtori i FBI-së, i cili zakonisht shërben një mandat të 10 vjeçar. Por si president, Trump mund të thyej këtë normë dhe të shkarkoj drejtorin aktual të FBI-së, Christopher Wray. Ai shkarkoi pararësin e Wray, James Comey, në vitin 2017. Trump gjithashtu ka të ngjarë të zënësoj të gjithë ose shumë nga 93 avokatët dhe ndihmës prokurorit të përgjithshëm amerikan që ndihmojnë në zbatimin e ligjit federal, një hapësirë që përfshin rregullat tatimore të IRS-s, sanksionet e Departamentit të SA-i kundër oligarkëve dhe qeverive, rastet antitrust të rregullore të ajrit. Nëse republikanët kanë një shumicë fortë në Senat, ata ka të ngjarë të konfirmojnë kandidatët e Trump. Nëse republikanët kanë një diferencë shumë të vogël ose nëse demokratët janë në kontroll, Senati mund të bllokojë emërimet e Trump në shpresën për të detyruar zgjedhjet më të moderuara, citon New York Times.
por ka një kufi për atë që ata mund të bëjnë, sepse Trump mund të përdorë aktin e vendeve vakante për plotësuar gradat më të larta të departamentit, pa konfirmimin e senatit, deri në 300 ditë në fillimin e administrate. Trump mund të urdhërojë departamentin e drejtësisë të hapë një tim të ri ndaj një kritiku të Trump, ose të ringjallë pretendimet që alatët e tij deri më tani nuk kanë arritur të vërtetojnë, duke përfshirë akuzat për korrupsion të Joe Biden gjatë presidencës së tij. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti thot se mbështetja ruse për Serbinë rrezikon të gjithë Ballkanin, duke folur për mendjen ai shton se është e rëndësishme që Perëndimi të qëndrojë bashkuar në mbështetje të Ukrainës për të mbrojtur nga agresioni rus. Këto dhe të tjera pas pak në Ditar. Rikthehemi në Ditar. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se mbështetja ruse për Serbinë rrezikon të gjithë Ballkanin. I pyetur nga Associated Press se çfarë do të thotë për Kosovën dhe Ballkanin nëse Rusia do të mbizotronte në Ukrainë, përgjigjja e Kurtit ishte se në këtë çerek shekulli në Ballkan kemi patur shkallën më të lartë të paqes, lirisë dhe demokracisë. Por kjo për të mund të ndryshojë nëse Rusia mbizotron Ukrainë. Kurti theksoi se shumë e rëndësishme që Perëndimi të qëndrojë i bashkuar në mbështetjet e Ukrainës për të mbrojtur nga agresioni rus. Një Rusi më fort, thot ai, do të trimëronte Serbinë dhe vendet si Bosnia e Malizi do të rrezikoheshin nga ajo që quajti ambicie ekspansioniste serbe. Nuk është e drejtë të thuhet se e kemi lënë në balt Kosovën, kështu shprehur i dërguari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin, i cili vizitoi të mërkurën Prishtinën. Sarrazin u takua me zëvendës kryeministrin Bislimi, por duket se nuk ka patur pajtueshmëri lidhur me kërkesën e Gjermanisë për heqjen e masave ndaj produkteve serbe. Emisari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin,
qëndrojnë në Prishtinë për të kremtuar 25 vjetorin e kontributit të shtetit gjerman në Kosovë. Me këtë rast ai takoi zëvendës kryeministrin Besnik Beslimi. Pas takimit që patën në periferi të Prishtinës, Sarrazi nuk preferoi të jepte deklarata, ndërsa Beslimi tha se kishin pasur diskutime me emisarin gjerman. Nuk kena pas natyrisht dhe kena diskutuar. Çështja për të cilën po kërkohet dakordësim është largimi masës së sigurisë për produktet serbe nga ana e Kosovës, që Prishtina zyrtare po e refuzon, ndërsa Berlini ka kërcënuar me pasoja deri në përjashtim nga procesi Berlinit. Në një tjetër aktivitet, Sarrazin foli për lidhje të ngushta mes dy vendeve, ndërsa u ndal edhe tek dështimi që Kosova ta antarsojë në Këshillin e Evropës. Sipas tij, vendimi për të kaluar 24 hektar tokë manastirit të Deçanit erdhi shumë vonë. Mendoj se nuk është e drejtë që të thuhet se Gjermania e ka lënë në Balt Kosovën. Ne kemi lobuar që ta shtyjmë përpara votimin me partnerët tanë për të votuar pranë arsimit në Këshillin e Evropës. Sarrazin mori pjesë edhe në forumin e dytë ekonomik gjermano-kosovar, të organizuar nga Oda Ekonomike e të dy vendeve. Pas 25 vitesh në komunën e Zveçanit në Veriun e Kosovës janë vendosur tabela informuese në gjuhën shqipe, anglisht dhe serbisht. Njoftimin e ka bërë përmes një postimi në Facebook kryetari i kësaj komune Ilir Peçi. Të gjitha këto shenja informuese janë thelbësore për banorët tanë dhe për gjithë komunitetet që jetojnë këtu. Ato gjithashtu do t'ju ofrojnë ndihmë vizitorëve nga gjithë Kosova dhe më gjërë, duke treguar se kjo është një zonë ku diversiteti dhe bashkëtesa janë vlera të çmuara. Bashkëpunimi ynë për të arritur këtë hap gjithashtu shpreh angazhimin tonë të vazhdueshëm për promovimin e gjuhës zyrtare në hapësirat publike, shkruan kryetari i komunës në postimin e tij. Ylli Hoxha, analist, gazetar, na bashkohet sot në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Hoxha, mirë se vjen, kënaqësi si gjithmonë. Kënaqësi edhe imja. Shumë e quajtën një bombë atë që tha i dërguari posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, gjatë qëndrimit në Prishtinë. Shumë të tjerë komentuan më pas, shumë e konsideruan edhe si shpërthimi Manuel Sarrazin, dhe duket se pengesat për Albin Kurtin, të paktën diplomatikisht, nuk është se mungojnë, po vetëm se poshtohen. Unë kam vequar disa nga deklaratat që Sarrazin bëri në Prishtinë, edhe kur ka patur komunikime me gazetarët, me cilët po ashtu nuk ka munguar kritikat apo edhe përplasjet e ashpra. Po t'ja kaloni gjysmë viti më parë pronat manastirit të Deçanit, sot do t'ishtet në Këshillin e Evropës. Tani, kritik, vlerësim, një porosi nga Sarrazin që mendojni më mirë porosit e Perëndimit, dhe veproni siç Perëndimi ju udhëheq, apo si duhet ta lexojmë këtë deklaratë? Po, në fakt, kërkesa për të kaluar këto prona ishin të mkamoshme dhe kishte vendim gjyqësor të gjitha niveleve të hierarkisë drejtësisë së Kosovës, përfshi gjykatën kushtetuese që kjo të ndodhte. Dhe, po, nëse duhet të shikuar nga kjo aspekt, ka vend për kritikë, por çështja është se nuk kishte ndonjë afatizim të kalimit të tokave të manastirit Deçanit në raport me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Gjithsesi nuk kishte ndonjë afat të përcaktuar. Gjithsesi Kosova e kryu këtë obligim para se kjo mbledhje të ndodhte. Dhe nuk kishte fare të bënte me manastirin e Deçanit mos aprovimi i ides për iniciativës për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Kishte të bënte me kritere krejtësisht tjera, të cilat Kosovës ju shtuan pasi që plotësoi kriteret bazë të kërkuara nga raportuesja e Këshillit të Evropës që erdhi dhe negocioi me qeverinë e Kosovës për këto çështje. Pra, po Sarrazin thotë që bëjeni gjërat kur është momenti, mos e linit ju ik momenti. Çfarë momenti ka shpëtuar Kosovës? Shiqoj, problemi është se në këtë rast Sarrazin shprej një loj arogance, sepse nuk bëhet fjallë për kryrjen e detyrave të Kosovës, bëhet fjallë për mos kryrjen e detyrave të ti si shtetë, si Gjermanisë në rëndë të parë, dhe partnerve kryesorë, Francës dhe Italisë, të cilat që të trija ishin sponsorizues të planit franko-gjerman gjithësisht marveshjes së Berlinit, marveshjes së Bruxellit. Dhe Sarrazin fletë si Evropian, kur ka për të shitur standarde, por atër kur dështon, fletë si Gjerman, dhe thëtë, ata po ju pengojnë, dhe e bardë fajnë tjetë tërka. Dhe thëtë, kur i kërko Kosovës që të hekë masat e ceftas, fletë në emër të Evropës,
na lejë tregtinë e lirë të heqë këto masa të sigurisë, fjalë në emër të Evropës, por kur dështon që ky i njëjta Evropë të kryejë detyrat e veta, nuk flet në emër të Evropës, flet në emër të qeverisë gjermane. Dhe kështu të kurrë, kështu në atë lëkurën e vet, prej Struci dhe del thotë, jo francezët më kanë pa. Jo, më fal. Në Këshillin e Evropës Gjermania ka penguar antarësimin e Kosovës, së bashku me Francën dhe Italinë. Dy proceset të rëndësishme kanë kaluar, Asambleja ka dhënë votën në shumicë, dërmuese, dhe ata kanë vendosur përkundër votës së Asamblesë në fund të paprecedent për ta larguar nga rendi i ditës antarësimin e Kosovës, sepse kishin vendosur se t'i kërkojnë Kosovës një element shtesë që ishte dërgimi i asociacionit, statutit të asociacionit në gjykatë kushtetuese. Kjo, si pas interpretimit të një prej gazetarve të çmuar evropian, Michael Mertens, që ishte pjesë e këtij diskutimi, është së paku degradim i autoritetit që qeveria gjermane mund ta ketë kashi kujdo me të cilin negocion. Po jo, se zoti Sarazin, edhe këtu ishte shumë i qartë, zoti Hoxha, se tha që ky nuk është qëndrim zyrtar i qeverisë gjermane, megjithatë ai është përfaqësues i qeverisë gjermane. Tani si ta kuptojmë ne? Cili nuk është qëndrim zyrtar i qeverisë? Tha, është qëndrimi im dhe jo qëndrim zyrtar i qeverisë gjermane. Por sa ko Sarazin është përfaqësues i saj? Shiqoni, tash jemi në negociata, tazëm, po jap një shembull tjetër. Jemi në negociata për të hekur masat e sigurisë ndaj importeve serbe. Dhe kjo është kërkesa. Dhe Kosova mund të lëshoj pe. Dhe Kosova si kërkohet të futet, domethënë, në proces të Berlinit. Po e njëjta qeveri gjermane ka qëndrim që duhet hekur masat sankcione ndaj Kosovës. Dhe këto masa nuk hekën që 3 muaj nga vetë ai Bashkim Evropian. Dhe ai thotë, futuni këtu, heqni këto masa, sepse ju sigurojmë një perspektivë të mirë. Po çfarë perspektive mirë kur ti nuk mund të heqësh një par masa, të cilat i ke vendosur padrejtësisht dhe ke konstatuar se janë të padrejta dhe nuk e jep këtë. Pra, këta kanë problem me të dhënit e asaj që premtojnë. Do thotë, dhe nuk është vetëm qeveria Kosovës që pason nga kjo. Në histori kanë pësuar Maqedonët, ka pësuar Shqipëria, ka pësuar gjitha shtetet e rajonit, kush më puke pake, kush më shumë. Pra, sepse këta kur krijojnë projekte, e kanë ngojën plot perspektivë. Por kur vje puna e shpagimit të projekteve dhe dhënjes e rezultateve, atëre të kurën dhe gjejnë arsyetime. Dhe, jo, kjo është qëndrimi im, nuk është arsi qeverisë. Në fakt, është qëndrimi Francës, është qëndrimi Italisë, ju duhet të lëboni me Francën. Si të lëbojmë ne me Francën? Si të lëbojmë ne me Francën? Kur Franca është sponsor i këtij projekti, ne mund të lëbojmë me Spanjën, ne mund të lëbojmë me Greqinë që nuk na njeh. Por nga sponsori nuk presim që të kemi nevojë për të lëbuar, sepse sponsori duhet ta shtyjë këtë proces me automatizëm. Ja, ka shkuar për një vizitë zyrtare zonja Osmani tani, kështu që shohim çfarë përgjigje do të marrë. Këtu ja shoh hipokrizin zotit Sarazin, sepse me të vërtet, po, ka drejt në disa lloj të kritikave, por në mas të madhe ai duhet të spari edhe të pranoj dështimet pa aftësin e një sistemin të cilin ai përket, dhe të jetë shumë më i sinqert me palët, në mënyrë që thot, hapat që ju ndërmerni mund t'ju qojnë deri te rezultatet. Por ju do t'ju qojnë të rezultatet, sepse shpesh herë na ka ndodhur që ato rezultate mungojmë, siç është antarësimi i Kosovës në Këshillin të Evropës, siç ka qenë vonimi me liberalizim të vizave, siç ka qenë hapja e kapitujve të negocimit me Shqipërinë për vjet të tëra, sepse kishin lidhur të ardhmën e Shqipërisë me Maqedoninë dhe Maqedonia është bllokuar nga nuk ishte çështje tjetër. Pra, le të shpjegon dikush racionalisht pse është bllokuar Shqipëria për disa vite në negocimin me Bashkimin Evropian dhe nuk ka shpjegim. Është thjesht vendim arbitrar i pamerituar. Ata thiren në meritokraci në proceset e integruese dhe kur ti plotëson të gjitha kërkesat e tyre, atër lindin kërkesat tjera, lindon nga ndonjë shtet tjetër. Dhe besoj se ky është sistem i cili do kritik. Si ky është sistem të cilin nuk duhet ta pranojmë per se, themi po, kjo është më e mira që mund ta bëjmë. Jo, jo, duhet ta diskutojmë. Edhe zoti Sarazin është shembull tipik i një farë byrokrati perëndimor, i cili në rrëfimin e ti me lehtësinë më të madhe e bartë hipokrizinë brenda dhe nuk e çon kukun, sepse është shtet i është përfaqësuesi një shteti të fortë, për i cilit ne varemi ekonomikisht dhe politikisht.
Po diplomatikisht, zoti Hoxha, se kjo ka qenë një tjetër kritike zotit Sarrazin që ka pritur nga Gjermania që të bëj diplomaci në emër të saj. Se dhe kjo është shumë e fortë. Domethënë, ne kemi parë një Albin Kurti të angazhuar vazhdimisht në dialog, apo edhe në Amerikë, apo edhe në Bashkimin Evropian, zonjën Gërvalla, po ashtu presidenti Osmanis. Unë e përmenda që sot është për një vizitë zyrtare në Paris me ftesë presidentit Macron dhe i është dashur që punën ta bëjë Gjermania për Kosovën. Shkoni, e vërteta është se një punë bukur të madhe për një shtet të vogël si Kosova në këto aspekte do e bëjnë shtetet të ndonë, dhe kjo ka qenë të kaluar dhe do të mbetet kështu. Kështë përdorimi tash i këti investimi që ka bërë Gjermania në të kaluarën, Shëbat, në një raport ku në një kritik nga i zotit Sarrazin, ku ata nuk e japin atë që kam premtuar, mendoj që është kështë trajtim së paku i jonë. Edhe në aspektin kështu intelektual, në bën një farë përdhunimi intelektual do të thoja kështu me këto gjëra. Është e qartë Kosova nuk do të mund të ecë në rrafshin diplomatik pa ndihmën e Gjermanisë, Francës. Natyrisht Kosova duhet të ketë kapacitetet e veta për të ndikuar, por nuk besoj se duhet të diskutojmë fare me shtetet e Kuintit, në të cilën bëjmë pjesë edhe Italia dhe Franca, me të cilat diskutojmë çdo ditë e çdo javë secili kryeministër i Kosovës mbi premisat e rrugës në cilën një Kosova dhe ne respektojmë në kontinuitet që 20 vite çdo gjë që ata kërkojnë në politikë të jashtme dhe ti të kemi nevoj të lobojmë që të pranohet Kosova në këshillë të Evropës që ata japin votën pro. Ne kemi menduar se kemi problem të abindim Spanjën, kemi problem të abindim Greqinë, Qipron, se kemi problem të abindim sponsorin e procesit, Francën. Kjo është absurde. Në këtë diskutim nuk duhet të futemi fare. Nëse Franca nuk është e bindur se Kosova i përket këshillit të Evropës, atër s'kemi qka mi se përmë pare, ne nuk do t'jemi pjesë e këshillit të Evropës. Dhe kjo është premisa të cilin e ashtron me lehtësi, por nuk është e vërtet, sepse Kosova nuk do t'duaj, nuk është bllokuar Kosova sepse nuk ka lobuar në Francë. Është bllokuar sepse Franca, Italia dhe Gjermania së bashku kanë konsideruar se Kosovës mund t'ia vënë edhe një kërkesë shtesë jashtë kërkesave të cilat i ka prodhuar zyrtarisht linja komunikuese e Këshillit të Evropës, gjithsesi raportuesja e asaj. Po shihni jo vetëm nga ana e zotit Sarrazin, sepse këto deklarata për Kosovën, Deçani, diplomacia e Kosovës etj. I bëri në Kosovë, sepse në Kosovë ishte i ftuar për një aktivitet me rastin e marrëdhënieve Gjermani-Kosovës, ndoshta kritika apo porosi të tjera do të kishte edhe për Aleksandar Vučićin, por meqense në të njëjtin aktivitet ku Sarrazin ishte, ju përmend edhe nga drejtuesit e panelit ku zoti Sarrazin ishte i ftuar se Aleksandar Vučić përkundrejt Albin Kurtit ka arritur që të bindë me sukses disa shtete që të mos e mbështesin Kosovën për tu anëtarësuar në Këshillin e Evropës, meqense këtu e lam diskutimin. Pra, debati tani është që Vučićit po i merren parasysh kërkesat dhe po i plotësohen dëshirat apo Serbia po shihet me një sy ndryshe nga ndërkombëtarët, ndërsa Kosovës vetëm i shtohen kushtet. Tani ose ka diçka personale me Albin Kurti në këtë rast, ai po e drejton dialogun, ai është drejtues i qeverisë, ose ka diçka që ne nuk e dimë. Jo, ka diçka që është reflektimi shpesht i politikës e jashtëm e evropiane dhe që është jo parimësia, ku interesat ka njëherë vetanake të shteteve mbizotnojnë drejt kundrejt parimeve që ata vendosin në procese. Dhe në këtë rast dominuan interesat e shitjes avionëve francez në Serbi, një kontratë 3 miliardëshe, dhe dominoi interesi i eksploatimit të litiumit në të rezervat marrëveshje të cilat u arritën pas refuzimit të këtyre dy shteteve që të lejonin procesin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Tash, a ka ndërlidhje të drejtë për drejtë të votës së tyre kundër dhe këtyre kontratave? Nuk mund të themi me 100%, po mund të ngrejmë dyshime dhe unë besoj jam një nga ata që ngrej dyshime se këto ishin motivet kryesore të cilat shtyrën Gjermaninë dhe Francën që me lehtësi të ndëshkonin edhe njëherë Kosovën. Tash, Kosovën është letë shumë të ndëshkosh se Kosova nuk ka ka janë banë. Kosova nuk është se ka zgjidhje tjetër. Kosova do të hekë këtë masën e tregtisë së shpejtit të cefta, sepse në fund të fundit ne nuk është se kemi forcë për të oponuar, për të konfrontuar me Gjermaninë. Por kjo në masë të madhe të shpërpaq
edhe ngecjet e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, të cilat ngecin raport me forca tjera për sau për këtë ndikimit, sepse aplikojnë këtë lloj metodologjie, të cilën shpesh herë aty ku duan të ashtrin ndikimin e bëjnë edhe duke shkelur parime fundamentale. Pra, Zoti Sarrazin para 2 javëve në Kosovë na qortoi sepse pse ne kemi marrëdhënie të mira me Turqinë, e Turqia do të futet në BRICS, në këtë organizatë së bashku me Rusinë, Kinën, Brazilin e Indin. Po, dhe takimin e radhës e kanë tani në këtë orë. Po, me para 2 javëve se ishte. Dhe ishte skandaloze sepse Kosova është vendi ndoshta më i përpikt i Bashkimit Evropian, i Evropës, në respektim të politikave të jashtme të vetë Evropës. Dhe miqësia me Turqinë nuk e ka bërë asnjëherë Kosovën që të devijonte nga perspektiva properendimore të gjithësisht euroatlantike. Dhe këtë e bëri, po në anën tjetër ai haron se në fakt Bashkimi Evropian ka bllokuar patërsisht Turqinë me interesimin e saj për të bërë antare e OKB-s. Nuk është Turqia se ka refuzuar të bëhet, dhe ti plotësoj standardet. Po thjesht Bashkimi Evropian ka thënë se nuk kemi, nuk mund të heci më tutje. Dhe ai përdor kështu lloj manovra retorike, të cilat më shumë tregojnë për pikpamjet nganjëherë ksenofobike të tij, sesa për një diplomat serioz. Do të thoja, asociimi i Kosovës me Turqinë ai ishte skandaloze. Ishte skandaloze sepse për mua pak sa tri mjepte sheja islamofobie në diskutimin e ti. Do thot, fakti se ne kemi në mardënje me Turqinë dhe Turqia ka vendosur tani më t'i bashkangjitet ose ka shprehur interesim t'i bashkangjitet BRICS-it, kjo nuk e bën Kosovën antiperendimore. Kosova nuk ka bërë asë edhe një hap të tillë dhe asë që mendon t'a bëj këtë gjithë. Po, ati i mjafton se ne kemi relacionë dhe t'a jep një kritik në këtë format. E po më falë, faji se Turqia shkon nga BRICS-i mund tjetë në mas të madhe edhe faji Bashkimit Evropian, i cili e ka trajtuar, e ka kesh trajtuar, përdhunuar, do thoja, Turqinë në aspektin e interesimit të saj për të bërë antari kësaj familje. Njëjtë se siç ka vepruar me Maqedoninë, njëjtë siç ka vepruar me Shqipërinë, njëjtë siç ka vepruar me shumë shtete të tjera. Pra, gjitha këto i harojnë dhe vinë pastaj të tregojnë një farë lloj standardi të lartë të një korrekcie të cilën e kërkojnë nga ti kur kanë interes. E po jo, duhet t'ja themi këto, unë mendoj se duhet t'ja shprehim në mënyrë që këtë dialog të prodhoj edhe një korekcim të pjesës tjetër. Ne nuk kemi qare pa u korektu dhe pa hecur ka ata e trasojnë rrugën, sepse jemi të vegjel e të pa mjaftushëm, por duhet ta kemi guximin intelektual e qytetar për t'ja shprehur në fytyrë edhe këto anomalit të cilat shpesh herë i bartin dhe pa fytyrësisht na japin për fytyre gjatë vizitave të ma rikjesht në komunje. Jo, s'ka problem, se ju kuptova shumë qartë në logik, por me qënë se ma kujtuat për mes avionve luftarak pak më parë. Ta përfundoj, zoti Hoxha, me vizitën e zonjës Osmani sot në Paris me ftesë të Macron, kur Vučić do të shkonte në Paris, me thënë ishte super lajmë. Pse do të shkoj, qëfar do të bëj atje, pse e thret Macron, qëfar marveshës do të firmose, ndërkohë sot shkon zonja Osmani dhe është një lajmë dite, efton në kuadër të samitit të shteteve të frankofonisë, me eftes të Macronit shkon edhe zonja Osmani, por nuk kanë të një bujtë madhe. Si ka mundësi? Është një nga ato sponsorët për cilët ju folet pak më parë? Absolutisht. Mirë që ka shkuar zonja Osmani, dhe duhet të shkojmë sa më shpesh në Paris. Do të të brenda këtaj kritike që unë shpreja ndaj diplomatëve perendimor në këtë rast, zotit Sarrazin si një farë protagonisti i fundit, ne duhet të kemi edhe kritik ndaj vetë vetës për mangësin e angazhimit më serios diplomatik, do të thoja, qarshi këture shteteve, sepse kjo situatë ka dhe një të kaluar, kjo situatë ka dhe munges të angazhimit serios tonë në raport me komunikimin me Francën, me Washingtonin, me Bruxellin, me Londrën, dhe në këtë aspekt konsideroj se jo vetëm mirë që ka shkuar, por ne duhet të shpeshtojmë dhe duhet të rrisim pranim dhe investimin tonë në mënyrë që kjo relacioni pa drejtë mos zhvillohet më tutje,
Prania e Kosovës në këtë takimin e frankofonisë ka qenë rregull, sa më kujtohet, dhe shpeshherë është përdorur për të lobuar të shumë shtete të cilat janë pjesë e këtij forumi dhe të cilat ende nuk e kanë njohur Kosovën, dhe Franca ka dhënë megjithatë kontribut të jashtëzakonshëm në këtë drejtim. Pra në të kaluar, dhe ne nuk duhet të jemi mosmirnjohës edhe ndaj këtyre veprimeve. Tash nuk e di se cili do të jetë efekti i vizitës së zonjës Osmani në këtë gjë. Jam bukur skeptik se Kosova do të arrijë gjatë kësaj vjeshte që të rikuperoj pozicionin e vetë të Këshillit të Evropës. Madje jam me dyshime se do të mund edhe të hekim ato masa sankcione të cilat na janë vendosur. Shumica e shteteve pajtohen se janë të padrejta, që i kanë vendosur vetë, por nuk kanë mekanizëm si ta bindin Hungarinë dhe ndonjë vend tjetër që na heqin ato sankcione. Kjo është fatkeqësia me cilën do të përballemi dhe vështirësit me cilat do të ndjekin Kosovën, ndoshta besoj për muaj, ndoshta edhe për vite. Shpresojmë që procesi i Berlinit dhe kjo nis në cilën neve po na kërkohet që të hymë me një kom lidhur, do të thotë sepse Kosovës po i kërkohet të futemi në proces Berlinit me handicap, duke pranuar handicapin e kalurës, pas gjithur problemin e normalizimit me Serbinë dhe po i pranuar Serbisë fakti se avancon në proces duke sfiduar spaku Kosovën e Bosnë në formë formale, madje edhe Malin e Zi në formë përmbajtësore, po i pranohet. Kjo vetvetiu na tregon se na po na fusin në një bark anije duke qenë të pabarabartë, anije që po nisën nga porti, dhe ne po duhet ta pranojmë këtë pabarazi që nga fillimi. Me idenë se ndoshta rrugës do ta përmirësojmë, ndoshta rrugës do t'jo ashërojmë kombën që ja othyjmë, po fillimisht pranoni që t'u athyem këmbën dhe t'hecim me këmbë të thyer në proces. Okej, s'kemi ka t'ja mbajmë, jo qeveria Kurti, po asnjë qeveri e Kosovës ka t'ja mbajmë, do t'hecë në këtë drejtim, por besoj se duhet të reflektojmë në mënyrë që këto të ndryshojnë. Pranimi i Serbisë të tillë, çfarë është? Avancimi i raporteve me të, duke përdorur ambicien ndaj Kosovës, ambicien ndaj Bosnjë-Hercegovinës, interferimi në Malë të Zi, spaku, do thot, është kundër standardeve, vlerave që kjo Evropë është mësuar të ndajshes për dekadat të tëra. Dhe këtë nuk duhet ta përbim ne, spaku duhet ta shprehim, por kjo është realiteti në cilin jemi. Këto është, unë besoj që qeveria Kosovës gjatë javës do të, ose deri në fund të javës, para takimit të Berlinit, do të hek në një forma apo tjetër masat të cilat po i kërkuam, do të liroj këtë procesin e funksionimit në CEFTA dhe do tjetë pjesë e procesit të Berlinit, por me goditje bukur të rënd nga vetë sponsori i këti procesi, duke vendosur në një pozit krejtësisht të palakmush me leadershipin, i cili më të harojmë. Edhe leadershipet tjera të Kosovës kanë bërë për të njëjtë atë gjë dhe kanë humbur legitimitetin gradualisht. Sot i ke atje në periferi. Pa. Nesër do t'ja humbin edhe kësaj qeverie legitimitetin me këso lloj veprimesh nëse këto bëhen konsistente dhe të rregullta, dhe kush e di me çfarë forcë politike do të përballen në të ardhmen. E qartë. Zoti Hoxha, faleminderit shumë se kush do ta paguaj koston pastaj. Shpresoj që do të jetë përmirësim një herë tjetër. Dhe jam dyshime se mund të jetë regresive. Faleminderit edhe një herë, ishte kënaqësi. Të përshëndes. Faleminderit edhe juve. Gati 9 muaj pasi përfundoi një dënim me burg për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe shkeljes së barazisë në tendera, Fatos Tushe, ish-kryebashkiaku i Lushnjës, rrezikon të shkojë përsëri në qeli. Spaki kërkoi gjykatës të dënojë me një vit e 5 muaj burg Tushëm për akuzën e mosdeklarimit, fshehje e deklarim të rrem të pasurisë. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, Spak kërkon uljen e 1/3 dhe dënimin e tij me një vit heqëlirie. Sipas Spak, Tushe nuk ka deklaruar në ILDKP KI një apartament 82.3 metra katror në Lungomare Vlorë, një bord shtëmarë si dhe dy automjete në një vlerë në total prej gati 50.000 euro. Dënimi kërkuar është kundërshtuar nga avokati i Tushës, Dritan Trifka. Në konkluzionet përfundimtare, avokati ka kërkuar gjykatës pezullim të dënimit me burg dhe lënën e klientit në shërbim prove. Avokati ka sjellë si rast analog kërkesat e SPAK për i gjyqtarët Fatos Lula dhe Bashkim Dedet, akuzuar për të njëjtën akuzë, të gjykuar për të njëjtën akuzë dhe për cilat SPAK ka kërkuar dënim alternativ dhe jo burg. Në këtë proces, Tushë është hetuar dhe gjykuar pa asnjë mas sigurie.
Dyert e universiteteve dhe afro 19.300 të rinja student viteve të para. Vetëm 60% e kuotave në universitet janë plotësuar dhe më shumë vëndet të lira raportojnë universitetet private. Në ato publike, programet prioritare veçanërisht mësuesia kanë ndjeshë më pak regjistrima. Të hënën e 7-tetorit nis vitiri akademik në institucionet e arsimit të lartë publik dhe privat. Afro 19.300 të rinja student viteve të para, ndërsa vion procesi regjistrimit, në ato programe që kanë mjaftueshëm kuota të lira. Në prag të nisjes së vitit akademik, vetëm 60% e kuotave janë realizuar në universitete. Numri më i madh i vendeve të paplotësuara është në shkollat e larta private. Kemi 19.300 e pak maturantë të cilët e kanë bërë tashmësinë e tyre dhe fillojnë vitin akademik në datën 7 tetor. Por procesi është ongoing. Kemi akoma dy faza, sapo ka filluar faza e parafundit dhe në kuota që ngjiten lira janë pjesë e arsimit privat, duke pas parasysh të shtrihen më gjerë, më ke një numër shumë të madh universitetesh, me rreth 38 universitete që janë aktiv për momentin. Kriu i rjetit akademik shqiptar Arjan Xhelaj tregon se regjistrimet e të rinjve do të vijojnë deri në mes të tetorit, po cilat janë programet që kanë ende shumë vende të lira? Ka akoma programe që mund t'i dhe një pjesë me shkenca, themi, ekonomike, sociale, juridiku ka akoma kuota, mësuesi, degët që lidhen me mësuesin përgjithësisht kanë kuota, universiteti bujësor, degët e bujësor, gjithë që ka akoma kuota, programe dy veçare profesionale, me gjithë se patë një rritje, to janë programe që ka akoma kuota, sepse dhje që u realizuan kryesisht kuota dhe gjithë programe që lidheshin me shëndetin. E nëse degëte mjekësisë, informatika dhe inxhinierit u plotësuan që në ditët e para të regjistrimeve, degët prioritare dhe veçanërisht mësuesia ka numër shumë të ulët studentësh. Në Universitetin e Tiranës në programet e mësuesisë është realizuar vetëm 30% e kuotave, ndërsa në rrethe situata është edhe më kritike, pasi ka degë si fizika në Universitetin e Shkodrës me vetëm një student regjistruar deri tani. Kombëtarja Gjermane do të luajë dy ndeshjet e radhës në UEFA Nations League ndaj Çekisë dhe Gjorgjisë. Trajneri Silvinho ka publikuar sot listën me 24 lojtarë të grumbulluar për dy ndeshjet në transfer. Grumbullimi do të nisë dielën në Tiranë, ndërsa grupi i lojtarëve pritet të jetë i plotë hënën në 7 tetorit.
Rikthehemi në ditar, kombëtarja shqiptare do të rikthehet në fushë në tetor në gjyrën e dytë të ndeshjeve në Nations League. Mes dëmtimeve të disa lojtarëve, trajneri Silvinho është detyruar të bëjë disa ndryshime në skuadër. Megjithatë, nuk kanë munguar as rikthimet, vendime teknike për të lënë jashtë disa lojtarë apo edhe prurja e talentëve të rinj. Me producentin e sportit në dysjen e Nerald Kodeli do të flasim rreth zgjedhjeve të trajnerit dhe asaj që duhet të presim nga përballjet e radhës. Mirë se vjen Nerald. E nisim njëherë me mungesat edhe ato më të rëndësishmet pas Armando Brojës. Kombëtarja duket se u mbet edhe Reimana në gjithçka, në një moment që mund të cilësohet edhe se u kryqi këtë edicioni? Mund të cilësojnë lajme të vjetra mungesat e këtyre dy lojtarëve, sepse prej kohësh është monitoruar gjendja Armando Brojës, u transferua në formuazim nga Chelsea te Evertoni, ende nuk ka mundur që të debutojë, është ende në fazën e rikuperimit, do t'i nevojiten edhe disa javë që të rikthehet në fushë dhe në shërbim, por ndoshta do t'i nevojitet edhe më tepër që të kthehet në fushën e lojës në mënyrë aktive që të luaj derisa të fitoj besimin, të rifitoj formën. Edhe për Reimana në gjendja ka qenë shqetësuese prej disa ditësh, prej disa kohësh, sepse ka pasur një lëndim goxha të rënd në kampionatin turk dhe mund të themi që janë dy elementë që penalizojnë realisht kombëtarin pikërisht në këtë moment, sepse vërtet edhe pse do të jetë ndeshja e tretë dhe e katërt të edicionit të Nations League, pra jemi diku në mesin e rrugës së këtij edicioni. Mund të quhen udhkryqi i këtij edicioni sepse nëse fitojmë do të mbetemi në garë, ndoshta për të synuar që ta fitojmë grupin apo në rastin më të keq nëse humbasim këto dy ndeshje, atëherë do të rrezikojmë seriozisht që të zbrisim në vendin e fundit të grup dhe më pas mos kishim shumë shanse që të rikuperonim diferencën me rivalet tan dhe kjo do të sillte zbritjen në ligën C të ligës së kombeve që do të ishte një zbritje niveli goxha e konsiderueshme. Para se të flasim za kushtet e zëvendësuar, si ka komentuar vetë trajneri këtë mungesa? Trajneri ka komentuar këtë mungesa si mungesa të rëndësishme, megjithatë trajneri gjithmonë i jep besim futbollistëve dhe lojtarëve që ka në skuadër dhe që ka grumbulluar në atë moment të veçantë, sepse puna në krye të një ekipi kombëtar është tetë specifike, gjithçka rreth kësaj pune, rreth projektit. Okej, projekti është një i madh dhe zgjat për gjithë edicionin apo mund të jetë edhe më afatgjat, por puna dhe grumbullimet bëhen për ndeshjet caktuar, duke vlerësuar formën e lojtarëve, duke vlerësuar faktin se kush lojtarë janë të dëmtuar apo jo dhe kështu me radhë. Për Brojën, komentet nuk kanë qenë shumë shpresdhënëse, madje trajneri bëri të ditur se ndryshe nga sa shpresonim ne në opinionin publik se Broja mund të rikthehej në ndeshjet e nëntorit, mund t'i duhen të paktën edhe 5 javë sulmuesit që të jetë gati totalisht. Ndërkohë që këto mungesa, të cilat janë të konfirmuar të manët dhe të Brojës, kanë sjell edhe rikthime në kombëtare. Një prej rikthimeve është Daku, i cili ka munguar, por një tjetër rikthim është edhe ai Muçit, të cilin trajneri Silvinho e ka komentuar me vlerësimet e të larta. Mund ta dëgjojmë atë se çfarë ka thënë tekniku Kuqezi. Kemi folur pak me Evertonin për Brojën, pasi sipas klubit ka nevojë edhe për 5 javë të rikuperohet. Sigurisht është një lojtar i rëndësishëm për ne, por duhet të presim akoma që ta shohim në fushë. Manaj është një tjetër i dëmtuar. Kam folur me lojtarin, por as ai, as ne nuk duhet të rrezikojmë. Rikthejmë Muçin, i cili po bën mirë dhe mund të ketë edhe minuta. Nga 24 lojtarë, secili mund të ketë mundësi për të luajtur, qoftë 10 minuta apo 90. Ju jeni të lumtur me Muçin dhe unë me të. Shpresoj të ketë vazhdimsi. Mes rikthimeve, Raldi përmendi pak më parë Dakun dhe Muçin, besoj ka edhe rikthime të tjera, sikurse ka edhe dëmtime në skuadër, megjithatë risia është Adrion Pajaziti. Atëherë, ka rikthime, është rikthehet trajneri portieri, Elhan Kastrati, i cili zvendëson portierin Simon Simoni të dëmtuar, do të marrë rolin e portierit të dytë Kastrati. Gjithashtu mungon mesfushori Medon Berisha, një prej talentëve të afruar së fundmi në kombëtarin shqiptare nga trajneri Silvinho. Edhe ai është i dëmtuar dhe zvendësohet pikërisht nga Adrion Pajaziti. Bëhet fjalë për një futbollist me histori shumë interesante. Është vetëm 21 vjeç, e ka nisur karrierën ndërkombëtare te përfaqësuesja 19 vjeçarëve të Shqipërisë, më pas kaloi te përfaqësuesja 21 vjeçarëve të Kosovës, u rikthye te Shqipëria me ekipin e 20 vjeçarëve dhe së fundmi ka qenë dhe kapiten i kombëtares Shpresa të Shqipërisë, pra të ekipit e 21 vjeçarëve. Në 13 ndeshje të luajtura ka shënuar 8 gola dhe
ky lojtar që zvendëson me Don Berishën ka qenë pikërisht ai që i ka marrë edhe shiritin e kapitenit të ekipit Shpresa, të përfaqësuesja Shpresa me Don Berishës, është një lojtar i cili është në pronësi të Fulamit, edhe pse vetëm 21 vjeç, është në pronësi të një klubi mjaft të njohur të futbollit anglez, por momentalisht ai po luan te NK Gorica në Kroaci në formë muazimi për të fituar eksperiencë, për të fituar minuta në këmbë dhe që të ketë mundësi që të rritet si lojtar. Ky është një lojtar, kjo është risia e listës së trajnerit Silvinho në këtë momente. Trajneri na ka mësuar që her pas here afron futbollistë dhe elementë të rinj në skuadër. Dakor, por është një gjë që nuk është se nuk ka ndodhur edhe më herët, apo jo, një lojtar i Kosovës dhe gjithçka, mbi të gjitha në një moment kur ka shumë debat apo edhe kundërshti për zhvillimin e kampionatit evropian të 2027-s me kandidaturën e përbashkët të Shqipërisë. Ka ndodhur, zgjedhja lihet në dorë të futbollistëve. Nëse Pajaziti fillimisht e nisi karrierën me përfaqësueset shqiptare të moshave, kaloi te Kosova dhe më pas vendosi të rikthehej përsëri te Shqipëria. Ardiani Smaili është një prej shtyllave kryesore të ekipit kombëtar dhe një prej emrave më të fundit që ka bërë lëvizje. Pra nga ekipi Shpresa i Kosovës, më pas ka vendosur që të përfaqësojë ngjyrat kuqezi. Për sa i takon pastaj pjesës ky është një moment i cili mund të shkaktojë pak debate, edhe pse përgjithsisht gjërat janë sheshuar shumë ndërmjet Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Federatës të Kosovës. Për sa i takon edhe lëvizje së këtyre futbollistëve me origjinë shqiptare dhe se cilës skuadrë ata do të përfaqësojnë, zgjedhja mbetet shumë individuale. Ndoshta në bashkëpunim edhe me familjen, sepse bëhet fjalë për futbollist në moshë fare të vogël dhe jo të gjitha vendimet ata është e kuptueshme që nuk mund t'i marrin vetë, por mund të krijojë një situatë delikate në një moment kur e kemi një situatë delikate, sepse bëhet fjalë për Euro 2027-ën, për përfaqësueset e 21 vjeçarëve, që është hedhur kandidatura e përbashkët e Shqipërisë me Serbinë, një kandidaturë e cila është përballur me oponencën shumë fortë të tifozëve, të opinionit, por edhe të emrave të mëdhenj që kanë luajtur në përfaqësuesen shqiptare. Mbrohet kjo kandidaturë gjithsesi nga Federata Shqiptare e Futbollit dhe mbetet për të parë se çfarë do ndodhë. Trajneri Silvinho ka komentuar edhe afrimin e Pajazitit, por nuk është dashur që të shprehet apo të zbalancohet shumë për sa i takon edhe këtij organizimi të mundshëm të kampionatit evropian për 21 vjeçar ndërmjet Shqipërisë dhe Serbisë. Trajnerit në fakt i intereson vetëm që të ketë sa më shumë prurje nga ekipi Shpresa i Shqipërisë dhe për më tepër bëhet fjalë për një eveniment që mund zhvillohet në vitin 2027. Nuk e dim qoftë Silvinho do të jetë në 2027 në kryet kombëtares dhe për këtë arsye ka qenë edhe pak i balancuar tekniku në atë se çfarë ka thënë në konferencën për shtyp. Pajaziti është një lojtar i ri që kemi marrë, ai ka fituar formën më të mirë tani në Kroaci. Është një lojtar që më intereson shumë se është një mesfushor i cili mund të bëjë gjithçka. Jo kështu nga trajneri. Unë jam trajner, mua më intereson shumë lojtarët U21. Në fakt, ne kemi marrë shumë nga aty, Simonin, Bajramin, Mitajn, Berishën, Pajazitin, Fetajn, Shpendin, kemi shumë të fort aty, kemi marrë shumë, mua më intereson. Por se si bëhet, ku bëhet, pastaj, në vitin 2027, nuk është çështje trajneri. Aktualisht, Shqipëria pozicionohet në vendin e dytë në grup me 3 pikë, ndërsa Kreun e mban Gjorgjia me 6 pikë të plota. Përmendëm edhe rikthimet e tjera, Arldin, nëse na i përmbledh nga mbrojtja në fazën sulmuese? Arldin Ajeti rikthehet në mbrojtje, shumë interesante dhe situata e Ajetit, nga një futbollist që u grumbullua në Euro 2024 për të qenë një alternativë në repartin defensiv, u aktivizua titullar aty duke marrë vendin e Ismailit, por më njëherë pas Europianit në dy ndeshjet e para të Nations League nuk ishte i pranishëm kombëtare, edhe sepse ishte në një fazë tranzicioni, sapo gjeti skuadrë të re në kampionatin turk, ka filluar të aktivizohet edhe atje rregullisht dhe kjo bëri që trajneri Silvinho ta rikthej në kombëtare, por mbi të gjitha duke parë edhe momentin delikat me Berat Gjimshitin, i cili ka pasur një dëmtim në ije në ndeshjen e fundit të luajtur në Champions League ku edhe shënoi gol dhe pavarësisht bisedave të vazhdueshme me stafin mjekësor të Atalantës dhe stafin mjekësor të kombëtares shqiptare të futbollit, u vendos që duhet jemi të mbrojtur të paktën në anën defensive dhe Arlinda Jeti është një alternativë shumë e mirë nëse Gjimshiti nuk do t'ia dalë në të dyja ndeshjet apo të paktën në njërë nga ndeshjet. Edhe Ernest Muçi është një rikthim shumë i rëndësishëm, edhe Muçi ka patur një situatë delikate te Beşiktaşi, gjatë merkatos së verës u përfol për një transferim të mundshëm të tij në Premier League-n angleze, ka patur interes, ka patur disa konflikte me trajnerin apo dhe me klubin, ndoshta edhe klubi vet dëshironte të mos rrezikonte që duke u aktivizuar mund të dëmtohej dhe mund të prishej transferimi. Transferimi nuk u krye. Muçi ka filluar që të luajë sërish, madje titullar, ishte në ndeshjen e fundit të zhvilluar dje.
We'll be right back.